Mirëmëngjes nderuar miq, takojmë sërish së bashku në një tjetër takim këtu me Dita Jonë A2 CNN. Ju themi mirëmëngjes dhe faleminderit që na zgjidhni për të qenë pjesë e ditës suaj. Mirëmëngjes nga unë Aurora Minga. Mirëmëngjes nga unë Blendi Sale, drejt për drejt nga Ava Center Kryeqytet, nga ora 7 deri në orën 8:45 do të jemi së bashku zonë zotrin. Dhe këto janë disa prej temave kryesore që do të cekim sot në emision. Sot në Dita Jonë do të flasim mbi disa prej lajmeve më të rëndësishme ekonomike të ditëve të fundit. Me kolegun ekonomist dhe biznesit Angelo Aruni do të flasim sot për pajtimin e konsulentëve të huaj nga qeveria shqiptare me qëllim rivlerësimin e kontratës së koncesionit të rinasit. Nga ana tjetër do të kemi edhe një temë interesante, pra do të prekim me Angelo dhe kreditimin e familjeve shqiptare nga institucione financiare jo banka. Ndërkohë, ka nisur sondazhi kombëtar i studentëve që po zhvillohet për herë të parë në Shqipëri, që ka si qëllim mbledhjen e opinioneve të studentëve mbi 6 çështje kryesore, siç janë organizimi i institucionit ku ata studiojnë, burimet financiare, kurrikulat, cilësia e mësimdhënies dhe disa të tjera. Për folur mbi këtë sondazh, që sipas kryeministit Rama do të sjellë ndryshim në arsimin e lartë, ne do të kemi sot në studio zotin Elvin Gjevori, i cili është drejtori i Agjencisë për Sigurimin e Cilësisë së Lartë në Arsim. Me afrimin e stinës së ngrohtë, të gjithë ekspozohemi më shumë dhe duam të dukemi sa më mirë. Disa duan të largojnë celulitin, disa të dobësohen dhe të gjithë duan të duken më të rinj dhe më të bukur. Pikërisht për këtë dëshirë, për rini dhe bukuri të përjetshme, do të flasim sot me kirurgun plastik Panajot Papa, i cili do ta tregojë si krahasojnë kërkesat tona estetike me ato të fqinjve dhe si të na jap disa rekomandime mbi ndërhyrjet e këshillueshme. Mirë, por kalojmë nga ekonomia tek ndërhyrjet plastike, tek qenurit më të bukur. Të gjitha janë për njeriu, kam përshtypjen. Patjetër s'kemi pse, ne në Dita Jonë e bëjmë këtë gjë. Okej, nuk është se merr borxh shpesh, kam përshtypjen, s'ka nevojë. Megjithatë, nëse të duhet që të marrësh borxh, për të ardhur tek tema që kemi sot. Po tek pyetja që kemi hedhur për televizionin. Po flasim pak, me që po flasim për ekonominë sot, zotrin, duam krahasojmë edhe se ku marrin kredi shqiptarët në një farë mënyrë. Do të flasim me kolegun Angelo Aruni këtu, por ju pyesim thjesht, nëse keni nevojë për një shumë para, shkoni tek banka apo tek një mik që mund t'ju ofrojë borxh për ca kohë. Mbase mund të duket e vjetër për mendimin tim, por unë do të shkoja, varet nga shuma, po do të shkoja tek miku. Do shkoj tek miku. Po, për të qenë sinqert. Ishte njëri që kishte bërë një koment, komentet janë në fakt shumëta edhe atje në Facebook, ku mund lini ju një koment tani. Thoshte më mirë në bankë, thoshte sepse po falimentove ti, do ta zgjidhesh me bankën, nëse falimenton pastaj do zhysh dhe mikun. Në rastin kur besoj që ka pro dhe kundër në të dyja rastet, por që gjithsesi do të kemi mundësi që të lexojmë komentet tuaja, prandaj na shkruani në faqen tonë të Facebookut në A2 CNN dhe jepni komente, do t'i lexojmë sepse kanë ardhur ndërkohë mjaft interesant, do t'i lexojmë pas pak. Okej. Mirë, në rregull, nuk e di, jo, e di. E di përgjigjen e kësaj pyetje që cilës mund t'i jepte Erioni në këtë moment. Nëse do të shkonte ai në bank apo tek por nuk po e them sepse Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Do të tregoj përgjigjet. Jo, po jepet ti ke marrë pyetjen siç e kemi shkruar për gjithë tjerët dhe pastaj përdoren në mënyrën tënde. E drejtë. Ne shqiptarët kemi gjithmonë atë thënien e famshme që thotë shtëpia jonë është e mikut dhe e Zotit. Por nga ana tjetër, kur vjen puna të përgjigja e kësaj teme, themi me tëndin ha e pije, pazar mos bëj. Dhe këtu është. Këto janë dy gjëra që janë shumë të kundërta me njëra tjetrën, por duke marrë parasysh përvojën e popullit që kanë nxjerrë dhe këto thënie, do qëndroja më shumë me këtë të dytën. Është gjithmonë mirë një bank, jo për të përmbysur apo falimentuar edhe mikun, por thjesht për të qenë ndoshta më i qetë. Mirë, këtu ke të drejtë, në fakt. Që populli ynë ka menduar në sisteme moderne financiare qysh para se të shpikeshin bankat. Që në kohën e shkëmbimit të deleve me lokë. Pra ata thoshin me tëndin mos u bëj, pra shko tek dikush që nuk e njeh apo që nuk e marrëdhënie, po themi jashtë financiare dhe atje okej, ndoshta duhet ky ftohtësia dhe është vërtet, ndoshta ka të drejtë. Mirë, Erion, po t'japim linjën atëherë dhe na informo. Faleminderit. Aleatët e Partisë Demokratike u takuan mbrëmjen e dieshme me Lulzim Bashën, pasi më herët gjatë ditës propozuan një platformë prej 12 pikash për marrëveshje kushtetuese ku kërkohet parlamenti me 2 dhoma, krijimi një qeverie kujdestare 6 muaj përpara zgjedhjeve dhe përcaktimi i datës së re për zgjedhjet lokale dhe parlamentare. Zgjedhje me një palë nuk duhet dhe nuk mund dhe nuk do të ketë më 30 qershor.
Presidenti i Republikës organizon tryezën jo nga dëshira jon apo nga kërkesat tona, por për shkak të situatës së rënd politike në vend, për të ndaluar një konflikt i cili po ravizohet, do të thënë, çdo ditë më tepër. Samiti i Berlinit mbylli punimet, por në të nuk u fol për zgjerimin e Bashkimit Evropian. Njoftimi u bë nga vetë Merkel dhe Macron. Takimi kishte për qëllim sipas tyre të hedhë dritë mbi situatën në disa vende të rajonit dhe të shihej se në cilat fusha lind nevoja për një impuls të ri për progres. Nuk do të flasim për zgjerim dhe politikat e Bashkimit Evropian, por për një politikë stabiliteti që duam të kemi në rajon, tha presidenti francez Macron. Aleksandr Vučić shkoi në Berlin me ide të qarta. Ai bëri të ditur se do të vijojë me retorikën e ashpër të Beogradit, mendoi se delegacioni ynë do të jetë i vetmi që do të flasë kundër pavarësisë së Kosovës. Ne jemi këtu për të luftuar për vendin tonë, sigurisht që do të jetë e vështirë, por kjo nuk është hera e parë, tha ai. Ndërkohë kryeministri kosovar Ramush Haradinaj kërkoi edhe një herë njohjen e pavarësisë së Kosovës si mundësinë e vetme për të ecur përpara. Diskutimet për ndarje etnike dhe kufi hapin në rrugë për tragjedi të reja, tha Haradinaj. Komisioni Evropian ka skanuar ekonomitë e vendeve kandidate për në Bashkimin Evropian, përfshirë Shqipërinë, për të cilën ka shqetësim për rritjen ekonomike, burimet e së cilës po të kuren. Kjo shton pikpyetje për ecurinë të ardhmen dhe se sa do të jetë norma e rritjes këtë vit. Komisioni Evropian vëren ulje të prodhimit të energjisë elektrike si ndikimi kryesor në ekonomi dhe ecurie dobët e eksporteve të shërbimeve. Autoritetet në Sri Lanka ndaluan mbajtjen e shamis për gratë, e cila u mbulon të gjithë fytyrën, një masë drastike që vjen në saj të ligjit të emergjencës kombëtare që u vendos pas sulmeve në ditën e Pashkëve katolike të kryera nga militantët islamik. Vendimi do të ndihmojë forcat e sigurisë që të identifikojnë qytetarët, ndërsa vjojnë operacionet për kapjen e personave të tjerë që mund të jenë përfshirë në atentatet që vranë mbi 250 vet. Vendimi mori përkrahjen e banorëve të vendit. Kaq për këtë hapësirë të parë informative. Bashkë ritakohemi pas 30 minutash. Faleminderit Erion, ja ku e morëm edhe informacionin e parë të ditës për sot, zonja Zotrinj, siç u kemi premtuar, edhe çdo ditë tjetër tani kemi edhe motin për të parë se si do të jetë për ditën e sotme në territorin shqiptar edhe për ditët në vazhdim, për të na ndihmon si çdo ditë tjetër edhe sot meteorologja jon këtu, Tajen Porja. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, ashtu se si dhe unë ju kam premtuar, shirat do të jenë prezente për 10 ditën e parë. Faleminderit tani që mbajtë premtimin, ë? Megjithse do të jenë në intervale të shkurtra kohore. Aktualisht kanë rënë gjatë natës në pjesën më të madhe të territorit. Në këto momente vijojnë vranësirat thuajse në të gjithë Shqipërinë, rreshtet janë të fokusuar kryesisht në veri dhe pjesërisht në zonat qendrore, pra edhe kryeqyteti Tirana rrezikojë deri nga ora 11-12 nga sherë dhe më pas pritet kthjellim i kushteve të motit. Më herët kthjellohen zonat jugore, pra gradualisht kthjellohet të jugu, më pas qendra, ndërsa zonat veriore edhe diku pas mesditës do të mbetet me vranësira dhe shira në sasi të pakta, pra shija të shpesht, por në sasi të pakta, kjo deri pas mesditës, më pas pjesë e dytë e ditës së sotme, rikthjellon motin në të gjithë territorin shqiptar, sigurisht që do të ketë vranësira të dukshme, po kjo kryesisht në shtrirje lindore të vendit. Për sa i përket temperaturave, ka patur një rënje me të paktën 2 gradë të temperaturave gjatë mëngjesit, kjo në qendër dhe në jug, diçka më e ndjeshme, rreth 3 gradë Celsius ka qenë rënja gjatë orëve të mëngjesit në zonat veriore dhe verilindore. Minimumi ka shënuar 3,6 gradë, kjo në ekstremin verior të Shqipërisë gjatë mëngjesit të sotëm, ndërkohë që ne kishim parashikuar pra që në zonat e banuara të mos shënonte më poshtë se sa 5 gradë, pra kryesisht në zonat e banuara vlera më e ulët është nga 5 në 6 gradë. Tirana ka shënuar 8 gradë gjatë mëngjesit të sotëm, mesdita e sotme nuk pritet të sjellë më shumë se 21 gradë Celsius nga 23,8 që ka shënuar gjatë ditës së dieshme. Ky është informacion era her pas herë do të jetë problematike kjo kryesisht në zonat pra bregdetare, por kryesisht në det të hapur dhe më pak në territorin shqiptar. Sigurisht që në mesditë kur presim dhe kthjellim të motit, situata do të përmirësohet nga të gjithë parametrat. Ky është informacioni i motit për ditën e sotme këtu në A2 Faleminderit Tanja. Mirë, në rregull, të shikojmë se si do të jetë trafiku. Jemi ende herët, ora 7:10 minuta, nëse ka filluar lëvizja ndërkohë. Shojmë për një moment edhe hartën e kryeqytetit në këto çaste, zonë Zotrinj, për t'ju ofruar ju trafikun. Sot një ditë
pune ku njerëzit rikthehen, nuk u bë kjo ura e famshme. Paktën për sa i përket administratës shtetërore, kështu që shumë njerëz janë në rrugët e qytetit dhe mund shohim se ndryshe nga dje ka më shumë ngjyrë portokallite të kuqe siç shfaqet. Shohim pak ngarkesë tek ose ngadalësim do ta quaja tek nënkalimi i Kamzës, edhe në ardhjen nga Mzezi atje. Shikojmë pak më tutje që është kthesa para pak para se shkosh në institut, edhe atje ka vonesa në këto momente. Ndërkohë që rruga Teodor Keko paraqitet përgjithsisht e lirë, vetëm disa vonesa normale. Në semaforët rruga Dritan Hoxha gjithashtu është e lirë. Shohim që kjo lejon që edhe rrugët pastaj që degëzohen nga Dritan Hoxha të jenë të lira në këto momente. Don Bosco duket jo keq, ka pak ngadalësim tek semafori pra ndërsa takon Unazën. Unaza, rruga Asim Vokshi e sipërmja ka diçka më të ngadalë, pra ka filluar të ngjeshet pak trafiku atje në këto çaste. I ngjeshur edhe tek tregu industrial, ndërkohë që ka pak vonesë në ngjitje tek qendra spitalore universitare Nën Tereza në rrugën e Dibrës, në atë drejtim. Shikojmë pastaj se rrugët e tjera, katër dëshmorët, Kongresi i Manastirit, Xhanfize Keko dhe Hoxha Tasim janë okej, edhe Unaza e poshtme tek Ministria e Punëve të Jashtme është në rregull, ka pak vonesë tek rruga Elbasanit, ndërsa rruga e Dibrës vonohet tek Nëntkaçet. Pra kur je tek Nëntkaçet në fundin e asaj rruge do të shikojmë se është e vonuar. Kryqëzimet e 21 dhjetorit dhe Vasil Shantos paraqiten si zakonisht në këto momente, pak vonesë në rrugën e Kavajës, shohim zona e parkut pra para se dalësh tek kryqëzimi me ose Unazën e re, siç po thashë atje. Mirë. Okej, në rregull, ishte edhe ky një informacion i nevojshëm për fillimin e kësaj dite, ndërkohë lidhemi sërish me studion e lajmeve për të vazhduar me informacionet e para të ditës, me sportin këtë radhë. Është Kris Martiru i cili na pret në studion e lajmeve për të na thënë se Champions League më në fund, pas 2 javësh pushim i rikthehemi ndeshjeve. Nia për ty Kris, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Nisin sot gjysmëfinalet e UEFA Champions League. Në mbrëmje vihen përballë 2 skuadrat surprizë të këtij sezoni, Tottenham dhe Ajax, atje ku spektakli është i garantuar. Anglezët mbërritën në këtë fazë pas eliminimit dramatik të Manchester Cityt, ndërsa për skuadrën holandeze, ajo e cila la jashtë një raund më parë një emër të madh si Juventus. Statistikat e bëjnë Tottenham të besojë tek suksesi pasi ka fituar 8 nga 10 ndeshjet e fundit në shtëpi në Champions, por trajneri Pochettino duhet të bëjë edhe palojtarin më në formë koreanin Son, që nuk do të luajë për shkak të kartonave. Ajax ndërkohë me grupin e plotë të lojtarëve dhe me karikimin e marrë nga trajneri Ten Hag, kërkon të bëjë hapin e madh sërish për të shkuar më pranë finales së Champions League. Ndërkohë një ditë më parë futbolli evropian mbajti zi Josef Sural, futbollisti i Antalyasporit dhe i përfaqësueses së Çekisë, ndroi jetë pas një aksidenti rrugor të furgonit ku ndodheshin disa lojtarë të skuadrës turke. Ngjarja ndodhi pak orë pas barazimit me Kayserispor, atje ku dalja nga automjeti i kushtoi jetën sulmuesit 28 vjeçar si dhe lat plagosur 6 futbollistë. Sural u dërgua në gjendje kritike në spital, por nuk mundi të mbijetojë dot plagëve. Ende nuk është të zbardhur dinamika e aksidentit që rezultoi fatal për futbollistin çek, i cili luajti për herë të parë këtë sezon në një kampionat të huaj. Milan ka marrë zyrtarisht vendimin. Gennaro Gattuso do të mbetet në krye të stolit deri në fund të sezonit. Për ecurisë teje të dobët të skuadrës në këtë fund sezoni dhe menjëherë pas humbjes me Torinon, e ardhmja e trajnerit u vendos seriozisht në dyshim, por edhe pse u mendua se Gattuso do të shkarkojë menjëherë nga posti, dy shokët e tij Leonardo dhe Maldini zgjodhen ta konfirmojnë deri në fund të kampionatit, por më pas do të bëhet edhe prishja e kontratës. Këto ishin zhvillimet e shkurtër për këtë hapësirë të parë sportive për ditën e sotme. Faleminderit Kris. Mirë, shumë mirë. Atëherë duke qenë se data është 30 prill, është dita e fundit e muajit, të shikojmë se çfarë ka ndodhur në këtë datë në histori, cilat janë ngjarje më interesante, dhe më pas do të jemi së bashku për të parë dhe për t'ju treguar se çfarë ka në faqet e para online të shtypit të ditës sot dhe çfarë është interesante për ju. Rikthehemi pas pak. 1945, Adolf Hitler dhe Eva Braun bën vetvrasje, një ditë pas u martuan. Pas ditën e 30 prillit, rreth orës 15:30, disa dëshmitar njoftuan se dëgjuan të shtëna. Braun kishte kafshuar një kapsulë cianuri, ndërsa Hitleri kishte qelluar veten me pistoletën e tij. 1989, u nda nga jeta Sergio Leone, regjisor, skenarist dhe prodhues filmash italian.
Na ishte një herë Amerika është filmi I fundit I Leones dhe vlerësohet si më I miri I tij. 1991, 138.000 njerëz humbën jetën në Bangladesh si pasojë e një cikloni të fuqishëm. 1993, për herë të parë në Mbretërinë e Bashkuar, filloi transmetimin Virgin Radio. 1995, presidenti amerikan Bill Clinton u bë presidenti I parë amerikan I cili vizitoi Irlandën e Veriut. 2002, referendumi mundëson politikanit pakistanez Pervez Musharraf të ushtroj postin e presidentit edhe për 5 vite në vazhdim. 2011, unda nga jeta në moshën 99 vjeçare, Ernesto Sabato, shkrimtar argjentinas me prejardhje arbëreshe. Nëna e tij, Juana Maria Ferrari, rrithe nga një familje arbëreshe Italis. Ata ishin 11 fëmijë, të gjithë djem. Sabato ishte fëmia I 10 I familjes. Ditën që lindi, vllai I madh vdiq dhe ëma e pagzoi Erneston me emrin e tij. 2015, borxhi publik shqiptar arrin në 1 trilion lek në ndërtimin e qeverisë Rama. Borxhi grumbulluar shkon në 72% të prodhimit të brendshëm bruto. 1662, lindi Maria e II, mbretëresha e Anglisë, Skocisë dhe Irlandës. 1946, lindi Karl XVI Gustav, mbreti suedis. Ai njihet dhe si prezantuesi zyrtar I çmimit Nobel, detyrë që e kryen çdo vit që prej vitit 73, kur I dorëzoi Nobelin fizikantit japonez Leo Esak. 1982, lindi në New Jersey të Shteteve të Bashkuara Kristen Dunst, aktore amerikane. Ajo vlerësohet si artistja e momentit në Hollywood, pasi ka fituar mjaft çmime, ndër të tjerë dhe atë të aktores më të mirë në festivalin e Cannes. Okej, ja ku kthehemi edhe një herë zonja e Zotrin këtu në Dita Jonë në ekranin e A2 CNN. Këtë radhë për të parë disa nga mediat online, do të nisim me faqen e televizionit tonë në a2cnn.com. Po le të shikojmë një herë faqen e televizionit tonë, ku në qytet vëmendjes së samiti në Berlin, pra mbyllet samiti në Berlin, zbuloi dokumenti I përbashkët. Liderit e Ballkanit Perëndimor kanë mbyllur punimet në samitin organizuar në Berlin nga kancelarja Angela Merkel, ku I pranishëm ishte edhe presidenti francez Emmanuel Macron. Tashmë është zbuluar dhe drafti I deklaratës së përbashkët që pritet dokumenti pasi cilëson marrëveshjen e prespës midis Maqedonisë së Veriut dhe Greqisë si një shembull I shkëlqyer për zgjidhjen e një konflikti, nënvizon rëndësinë e një marrëveshje midis Kosovës dhe Serbisë në kuadër të stabilitetit të rajonit si dhe të aspiratave europiane të dy vendeve. Pra kjo është pak a shumë gjithçka që ka patur zhvillim dje në samitin në Berlin, ku keni patur mundësi që në edicionet tona të lajmeve të raportojni edhe nga gazetarja jon Marcela Karapanço, e cila ndodhet atje dhe ka shpjeguar me detaje gjithçka që është zhvilluar pra mbrëm në Berlin. Por gjithashtu në faqen a2cnn.com mund të lexoni. Rikthehet në video lideri I ISIS kërkon që të shtohen sulmet ndaj Francës dhe aleatëve. Mund të lexoni gjithashtu Merkel, zhvillimi I Ballkanit në interes të Bashkimit Evropian. Gjithashtu qëndrojmë në Berlin, ku Macron ka thënë nuk do të imponojmë marrëveshjet mes Kosovës dhe Serbisë, por duam stabilitet. Mund të lexoni gjithashtu Da Vinci bashkon Italinë dhe Francën, nisin aktivitetet me rastin e 500 vjetorit të vdekjes së tij. Mund të lexoni gjithashtu nga aktualiteti, kryeprokurori I ri Arta Marku zyrtarizon kandidaturën dhe për të rikthyer sërish në Berlin, Thaçi nuk pranojmë sovranitet të dyfisht. Pra kjo është deklarata që ai ka bërë në Berlin. Por mund të lexoni gjithashtu në a2cnn.com, Pakoja në unazën e re nuk ka eksploziv, por autori kërkonte të përhapte panik. Është ky një lajm që vjen në faqen ton, pra në faqen kryesore. Mund të lexoni gjithashtu mbyllet takimi me aleatët, dule nesër takojmë presidentin, platforma bazë e mirë për konsensus. Për të rikthyer sërish në Berlin, Thaçi paraqartësi dhe edhe sonte mbi liberalizimin e vizave, Kosova po ndëshkohet. Pra, si shikoni, ka mjaft deklarata që janë bërë mbrëm në Berlin dhe këto janë të pasqyruara në faqen a2cnn.com, mund të klikoni dhe mund të merrni informacionin e dur jo vetëm me këtë ngjarje të rëndësishme që vjen nga Berlini, por me gjithçka tjetër që vjen nga realiteti shqiptar dhe jo vetëm. Okej. Shkojmë tuti tani tek panorama për të parë disa nga titujt kryesorë të kjo e përditshme në këto momente. Nacionalistët serb kërcënuan bukpjeksin për foton e kushëririt. Flet shqiptari I sulmuar në Beograd. Pra,
Në Berlin dështoi Rama, Thaçi dhe Vučić. Dita Tahiri tregon arsyen pse dhe përplaset me gazetarët. Ish zëvendës kryeministri e Kosovës, Dita Tahiri, deklaroi se kryeministri Rama, pra presidenti i Kosovës Arsim Thaçi dhe ai serb Vučić kanë dështuar në samitin e Berlinit. Ish zëvendës ministre e financave, ja sa është borxhi publik i Shqipërisë. Po fshehin lajmin e keq. Grida Duma si pas samitit të Berlinit, për të 5ën herë, Shqipëria refuzohet. Ish deputetja e PD-s Grida Duma pra është shprehur se qeveria Rama është refuzuar lidhur me hapjen e negociatave për herën e 5 kësaj radhe në këtë samit që ndodhi në Berlin. Gënjeshtrat i bien një e nga një. 25 vjeçari shqiptar kapet me mbi 7 kg drog e 10 euro në vilën private. Pra është një ngjarje e cila vjen nga Italia në Castel Bolognese, mësohet se ka ndodhur kjo. Analiza e Andi Bushatit. Rama doli kokulur nga Merkel, është Andi Bushati pra që shkruan lidhur me samitin e Berlinit, e gjithashtu vuri në panik banorët, çfarë u gjet brenda pakos së dyshuar për minë me telekomand. Policia vihet në kërkim të autorit, kjo lidhur me ngjarjen pra tek Unaza e Re dhe dyshimin për një pako me eksploziv gjetur pranë trotuarit atje. Do të shohim tani një tjetër të përditshme. Po ecim më tej dhe në faqen kryesore, pikërisht të gazetës shqiptare, për të parë këtë titull kryesor atje, ku në qendër të vëmendjes mund të lexoni Parlament 1997, Dritora Golli 1577 artikuj që u shkruan kundër meje, pra vjen rikthehet shkrimtari i njohur në lidhje pra me këto deklarata, ndërkohë rikthehemi tek politika shqiptare, Basha flet për mundësinë e një dialogu me Ramën. Ja çfarë është e rëndësishme. Mund të lexoni gjithashtu në gazetën shqiptare hapja negociatave, Merkel takon Ramën, ja çfarë pritet, pra ka të bëjë me takimin e dieshëm midis kryeministrit Rama dhe zonjës Merkel. Mund të lexoni gjithashtu policia nis operacionin për shpërndarësit e drogës në shkolla dhe bare, 4 në pranga. Është ky lajm që vjen nga Kronika, Basha do takohet me Ramën, çfarë po paralajmërojnë aleatët e Partisë Demokratike. Mund të lexoni gjithashtu flamuri shqiptar shqetëson maqedonasit, policia e heq me urgjencë nga Kalaja e Ohrit. Mund të lexoni gjithashtu kapet pëllumbi kriminal, po fuste celular në burgun e Lezhës. Një lajm interesant nga Kronika ky, por gjithashtu mund të lexoni edhe nga shfaqja Ëngjit e Amerikës, kur puthen 2 aktorë shqiptar. Është kjo ana pak spektakolare në lidhje me këtë shfaqje që u shfaq në fundjavë në teatrin kombëtar në Art Turbina, Ëngjit e Amerikës, një dramë e cila pati mjaft tragjime. Mund të lexoni gjithashtu shqiptarët s'kan para, por për shtëpi nuk të falin. Këto janë disa nga vëzhgimet dhe shkrimet që vinë në faqen online të gazetës shqiptare në këtë mëngjes. Nëse do të klikoni, mund t'i lexoni më shumë. Okej. Shikojmë tutje se titulli kryesor do të gjejmë tek shqiptare.com tani në mëngjes, zonjë zotrin. Ka të bëjë me samitin e Berlinit, pra tema kryesore në këtë gazetë. Rama takon Merkelin. Han, Këshilli i Evropës të rekomandoi hapjen e negociatave për Shqipërinë. Deutsche Welle, vendimi për negociatat Shqipëri-BE shtyhet në shtator, ndërkohë Merkel dhe Macron, marrëveshja Kosovë-Serbi nuk duhet të tëmtojë vendet e tjera të rajonit. Pra dialogu Kosovë-Serbi dhe stabiliteti në rajon ishin 2 çështjet kryesore, të cilat u bën bashkë në Berlin liderët e vendeve të Ballkanit Perëndimor me ftesë të kancelares gjermane Merkel dhe presidentit francez Macron. Do të shkojmë poshtë tek shqiptarja.com për të parë disa nga titujt e tjerë atje. Mogherini në ditën e Evropës, lëm atë, shkojmë këtu pra pas takimit me Bashën, aleatët zgjedhje me një palë nuk do të ketë në 30 qershor. Shikojmë edhe aleatët të gjithë qeshur duke dalë nga godina e PD-s pas atij takimi. Zbulohen vrasësit në Laç, të rinjt ikën me vrap, autorët i ndoqën dhe i qelluan, zbardhet dinamika se si nisi sherri. Ndërkohë, një tjetër lajm tek shqiptarja.com, hormonet tek frutaperimet, AKU-ja zbarkon në Fier dhe Berat, nuk ka vend për panik, mësohet që të ketë njoftuar pra kjo agjenci shtetërore. Gjithashtu lexojmë
Aleatët i kërkojnë që të ulet me Ramën, Basha pranon tryezën për dialog. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, pra, i cili e ka pranuar deri diku, por me kushtet e tij një dialog të mundshëm me zotin Rama. Alex Buzo, jeta e një shkrimtari shqiptar në Australinë e viteve 70, bëhet fjalë pra për dramaturgun Buzo, nga i cili Norm dhe Ahmed unë gjithë para pak kohësh në skenën e teatrit kombëtar. Mirë, tatimet tonë sot është dita e fundit për vetdeklarimin e të ardhurave dhe panik në Tiranë, lihet qëllimisht në rrugë Mina Falce. Këto janë disa prej titujve të fundit që lexojmë tek shqiptare.com. Mirë, ecim më tej për të parë një tjetër të përditshme dhe një tjetër media online, për të parë tani se çfarë ka Java News në faqen e saj online. Samiti në Berlin për Ballkanin zbardhet drafti deklaratës post summit. Pra takimi në Berlin pra i liderëve duket që është në qendër të vëmendjes tek Java News. Por në të tjera mund të lexoni Deutsche Welle, vendimi për negociatat Shqipëri-Bashkimi Evropian shtyhet në shtator. Gjithashtu shoqëruar me foto përfundon takimi Rama-Merkel, ja temat që u diskutuan. Samiti i Berlinit, nis takimi i Ramës me Merkel. Takimi me Merkel flet Rama do të kërkojë mbështetje për çeljen e negociatave. Tryezë për krizën, balla u përgjigjet aleatëve të Partisë Demokratike, zgjedhjet më 30 qershor, Partia Socialiste nuk i vendos kushte askush. E shkura erët e autorëve të vrasjes së 2 kushurimve në mes të Laçit. Këto janë titujt kryesorë që mund t'i gjeni në Java News në këtë moment, por ka natyrisht edhe opinione të shumta, ndër të tjera mund të lexoni nga Benandoni. Post samiti, Kosova duhet të punojë sikur s'është Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mund të lexoni gjithashtu nga Armando Meta, takimi Metës me të vegjëlit PD LSI pas perdeve, është ky një opinion që vjen, por mund të lexoni gjithashtu dhe nga Merobaze, samitet e Lulzimit dhe samiti i Berlinit, por gjithashtu dhe nga Spartak Ngjela, pse janë të shqetësuar serbët. Pra këto janë disa nga opinionet përtej lajmeve të aktualitetit të përditshëm pra që vjen tek Java News. Mund të lexoni dhe mund të klikoni duke lexuar më shumë ndër këto tituj që ne sapo ju sugjeruam. Ecim më tej. Shohim edhe tek monitor.al, zonja Zotrin tani, se cilët janë disa prej titujve që vinë në këtë të përditshme, tani më të fokusuar pra tek ekonomia. Indeksi i shëndetit 2019, Shqipëria renditet më keq në Evropë. Shqipëria është renditur e 82-ta ndër 84 qytetet që janë marrë, do të ishte shtetet në këtë rast, në shqyrtim në Evropë për sa i përket indeksit të shëndetit. Tirana pra ka shënuar 46.5 pikë nga 100 të mundshme, duke e renditur kryeqytetin tonë si njërin ndër më të pashëndetshmit në Evropë. Okej, shohim tjera lajme. Banka Botërore. Çmimet e naftës do të ulen gjatë 2019 dhe 2020. Thellimi emergjent në portin e Durrësit do të mundsoj për punimin e anijeve me tonazh më të lartë. Autoriteti portual në Durrës parashikon pra që të bëjë një thellim të basenit dhe të kanalit hyrës për në port. Ndërkohë, tatimet rikujtojnë edhe 2 ditë afat për deklarimin e të ardhurave individuale mbi 2 milion lek, ndërkohë që familjet shqiptare pa para, por me prona, është një titull tjetër që mund ta gjeni tek Monitor, dhe gjithashtu Këshilli Rajonal për Bashkëpunimin, punësimi informal në Shqipëri është 30.3% e nuk ka një qasje strategjike për rritjen e punësimit formal. Është çfarë ky këshill pra ka bërë të ditur tek hapësirat e monitor.al. Mirë, ecim më tej, vëzhgojmë tani jemi tek koha.net, pra jemi në Kosovë për të parë të titullit kryesor. Mjekët obligohen të përdorin vulat autorizuara dhe të prodhuara nga OMK-ja, pra është lajmi që vjen në koha.net. Mund të lexoni gjithashtu skandali me Telekomin këtë javë, raporton ministri Luka. Vala dhe IPKO nuk i braktisin kodet e vjetra telefonike. Mund të lexoni një tjetër lajm që ka të bëjë me turizmin. Kosovarët të rikthehen në Vlorë. Deficiti buxhetor në tremujorin e parë mbi 12.5 milion euro. Mund të lexoni gjithashtu Haradinaj zdeklarohet për mediat pas samitit të Berlinit, pra gjithçka rreth samitit të Berlinit pra ngjarjet e ndjeshme. Mund të lexoni gjithashtu Selmanaj tha që foli si një rrugaç në komision. Por ndër të tjera mund të lexoni opozita kërkojnë që të varroset, në thonjë za kjo ideja e Thaçit për kufit, dhe 49 vjeçari në Pejë dyshohet se u vran nga vllai i tij për shkak të prerjes së malit. Këto janë disa nga titujt që vijnë në koha.net, që natyrisht kanë të bëjnë me ngjarjet në Kosovë atje. Nëse keni dëshirë mund të klikoni dhe të informoheni më tej. Natyrisht, do të shkojmë edhe tek CNN.com tani për të parë shumë shpejt disa prej titujve kryesor atje.
Shikojmë në fillim fare se titulli kryesor I kushtohet perandorit të Japonisë, pra 85 vjeçarit, I cili lindi si biri I perëndis, sipas traditës japoneze pra, por po e lë fronin si perandori I popullit. Kjo është njëra ndër dinastitë më të gjata në kohë, 15 shekuj në fronin e Krisantit dhe perandori I Japonisë Akihito përgatitet që sot t'ja transferoj pushtetin të birit, pra djalit të tij më të madh. Dhe kjo është edhe në fokusin tek CNN.com, kjo histori që vjen nga Japonia. Jakarta po zhytet dhe Indonezia nuk do që ta ketë më si kryeqytet, është fjala për kryeqytetin e Indonezisë, pra Jakartën, e cila është duke rënë në nivel ndaj detit dhe kjo mund të përcaktoj fatin e saj në të ardhmen. Gjithashtu, Trump kërkon që të hedh në gjyq bankat në mënyrë që të mos u lejojë atyre që të dorëzojnë rekordet e tij financiare në Kongresin Amerikan. Pra presidenti që synon dhe kërkon që të fshehi të ardhurat e tij dhe informacionin financiar e të mos bëjë transparencë me Kongresin në Shtetet Bashkuara të Amerikës, kësaj radhe pra duke kërcënuar me hedhje në gjyq bankat që I kanë të dhënat e tij, pra për sa I përket financës. Dhe nëse shikon tek CNN në qendër poshtë pak atje është një vajzë e cila po ha një banane. Kjo është një vepër provokative polake e cila ka qëndruar në galerinë kombëtare qysh nga viti 1973, quhet Grua që ha bananën. Dhe ndërkohë që nga 73, po është bërë si një video dhe pastaj ndarë në këtë mënyrë, por më në fund galeria kombëtare ka vendosur që ta largojë atë. Vetëm se polakët e kanë pritur këtë reagim, kanë reaguar shumë nuk do të keq, por nuk e kanë pritur mirë. Ja ku është dhe polakët tani kanë nisur të bëjnë foto duke ngrënë banane, e ti postojnë ato në rrjetet sociale në mënyrë që të kundërshtojnë këtë vendim të galerisë kombëtare të artit të heqi gruan që ha banane. Po mirë, shumë mirë. Që kanë bërë të gjithë bashkë. Sepse ka çështje dhe çështje. Edhe po diskutonim tani sepse ka një mosmarrëveshje shumë madhe me mënyrën se si hapet një banane. Nga hapet një banane? Hapet nga bishti apo hapet nga do ta diskutojmë tani këtë çështje. Unë them ta lëm me kaq, shumë mirë se gjithsesi është herët në mëngjes, edhe njerëzit nuk janë zgjuar akoma dhe mbase mund ta mira njerëz që hanë banane në mëngjes. Një ndërta jam dhe unë. Do shohim, shpresoj. Do shohim zotrin disa prej fotove kryesore që na kanë ardhur nga agjencitë të ndryshme botërore. Këto janë imazhet e një dite më parë këtu në Dita Jonë.
shumë mira ku jemi sërish së bashku tani për të folur për ekonominë, siç e bëjmë çdo ditë të martë dhe bashkë me kolegun ton Angelo Aruni që kemi sot në studio si për herë. Mirëmëngjes Angelo. Mirëmëngjes. Trajtojmë temat e ekonomisë dhe më kot morëm edhe spunto nga temat e sotme për të hedhur dhe pyetjen tonë në Facebook, pra ju pyesim nëse do të kishit nevojë, do të duhesh një shumë e caktuar parash, do më mirë do të merrni një kredi apo do të shkoni tek një miku juaj për të kërkuar. Kanë ardhur ku Angelo dëgjoj edhe ti sepse janë shumë interesante dhe mbase mund t'i komentojmë dhe bashkë. Për shembull, Gjevdeti thotë borxhet e kredia e ka ngatruar komplet sistemin ekonomik, në rregull mirë. Luli thotë në një pjesë të mirë të rasteve borxhi tek një mik ka krijuar konflikte nga më të ndryshmet. Kredia në bank të detyron ti përmbahesh afateve dhe të mos jesh borxhli tek miku yt, kështu që nuk krijon konflikte mes njëri tjetrit sepse për një borxh e di çfarë ka. Absolutisht, shumë histori nga këto që shkojnë deri në krim, e mban mend atë rastin tek liçeni artificial edhe pak kohë parë. Ku ndonjëherë marrja e borxheve në forma informale përfundon pastaj në konflikte të tmerrshme. Kështu që nuk do ta rekomandonim. Gjithsesi me bankën kemi të bëjmë me civilizim, po themi në mënyrën se si menaxhohen borxhet edhe kredit. Po, për shembull dikush thotë që borxhi shpeshherë mund të prishë miqsinë dhe jo rrallë shkakton dhe shumë telashe, kështu që për të marrë borxh tek një mik nuk ka nevojë nga ana tjetër për asnjë lloj dokumentacioni, sikurse kërkohet në bank. Idealja mbetet jetesa pa borxhe dhe pa kredi, por që nga ndonjëherë është e pamundur. Kam përshtypjen që në ekonominë ku ne jetojmë sot, të jetosh pa kredi është e vështirë, në mos po themi gati surreale. Arni për shembull thotë shumë bukur, thotë më mirë borxh tek një mik. Kot nuk thonë që kredia është si puna e çadrës, që ta jep dikush në kohë me diell dhe ta kërkon sapo fillon shiu. Okej, dakor. Edhe këtu ka të drejtë. Dikush nga banka do thoshte jo, nuk është tamam ashtu. Po na trego pak si paraqitet kjo, pra njëra nga çështjet që donim të diskutonim sot, ishte pikërisht kjo, pra që shqiptarët marrin në kredi jo vetëm në banka, por edhe në institucione jo bankare. Po, në fakt bizotron borxhet e mikut, të themi, për numër rastesh, jo për vlerë, pasi gjithmonë për vlerë do jenë bankat gjithmonë të parat, por njerëzit në pamundësi edhe për të financuar nga bankat për shkak të kreditimit notës keqe që kanë në kredi, detyrohen të shkojnë në vende të tjera. Kredia informale është rritur ndjeshëm gjatë viteve të fundit, por po ashtu edhe institucionet të tjera edhe mënyra të tjera të huamarrjes. Mirë, kemi një material që duam ta ndjekim në mënyrë që të futemi pak në temë, do të rikthehemi me këtë diskutim edhe gjithashtu të flasim pak edhe në material për rinasin, pra dhe koncesionin atje. Ndjek. Konflikti mes qeverisë dhe koncesionarit të aeroportit Nën Tereza është ashpërsuar ndjeshëm pas grabitjes së 9 prillit. Së fundmi kontrata mes palëve pritet të bëhet objekti një lufte gjyqësore, pasi shteti ka pajtuar edhe një zyrë avokatije të huaj për rishikimin e saj. Kjo nuk është hera parë që qeveria kërkon të negociojë kushtet e marrëveshjes, por më herët është fokusuar në aspektin ekonomik, duke qenë se fitimet e koncesionarit janë dyfish më të larta se në skenarin bazë. Me gjuhën e ashpër të përdorur në daljet e zyrtarëve të lartë të qeverisë, më tepër se një rishikim, koncesioni duket se po i drejtohet arbitrazhit ndërkombëtar, një fushë ku Shqipëria ka dalë gjithmonë e humbur. Në të gjitha rastet ato çfarë kërkohet të arrihen janë investime më të mëdha, veçanërisht në drejtim të sigurisë, si edhe tarifa më të ulta për shqiptarët që fluturojnë jashtë. Çdo lek i kursyr është edhe një lajm i mirë për familjet shqiptare, të zhytura në borxhe. 1 në 4 familje në vend kanë një kredi për të paguar. Shqetësues është fakti se pjesa më e madhe e borxheve shkojnë për konsum, thënë ndryshe për të përballuar jetesën. E kur bankat nuk aprovojnë kredin, shqiptarët u drejtohen rrugëve të tjera, si institucionet e ndryshme financiare, borxheve tek të afër me të panjohur e deri tek listat e gjata në dyqanet ushqimore. E pra këto institucione jo banka, që në vetvete çfarë janë, Angelo, që duket si një lloj alternative e marrjes së kredisë në banka, ku është ajo rruga më tradicionale që jemi mësuar. Po, janë institucione financiare që ndoshta nuk mund t'japin atë sasi atë shumë të madhe huaje që do t'jepte një bank, limitohen deri në 4-5 milion lekë dhe kanë atë avantazhin që japin një kredit shpejt. Pra nuk ka të rrugë të gjatë me dokumentacione të gjata që zakonisht ndodh. Madje disa thonë për 15 minuta ta aprovohet kredia. Por çfarë kosto sjell kjo kredi e shpejt ky le të flasim pak për këtë, sepse le të themi në fillim duket okay. Pra kredi në një institucion, fjala institucion na bën që të besojmë, është të keq e ka. Dhe pyetja ime është pastaj, nëse këta mund ta bëjnë, pse bën banka këtë? Banka fare mirë ka infrastrukturat për të shkuar deri në fund,
edhe të japi kredi edhe më të vogla, se i lë këto të konkurrojnë, po themi në të treg. Banka i ka këto shërbime, i ofron praktikisht. Për shembull, le të marrim shembullin një overdrafti, brenda 24 orësh, aprovohet dhe del, është njëjta gjë dhe ke komisione dhe interesa, të themi në fraksionin atyre që do të përfitojnë nga këto institucione financiare jo banka. Që do të thotë, nëse për një kredi për 6 muaj, pasi këto janë shumat edhe këto variojnë kredit kryesisht. Për një kredi për 6 muaj, një bank do të kishte një interes 4%, edhe ndoshta një komision inekzistues për 100 lekësh. Këto institucione kanë një kredi 8%, plus komisione që variojnë nga deri në 9.500 lekë në muaj, të themi. Shumë e leverditshme, dhe pavarësisht se është shpejt dhe të kryen punë. Në total të shkon, nëse do marrësh 100, do paguash 150. Këto janë institucione të licencuara për të formë. Janë të licencuara, sigurisht. Duhet një kontroll më i madh, duhet rregulla më strikte në mënyrën që ata aprovojnë kredit. Ata justifikojnë këtë normë të lartë interesi, këtë normë të lartë komisionesh që faturojnë me rrezikun që ata kanë. Pra ata marrin më shumë risk? Marrin më shumë risk për shkak se aprovojnë shumë lloje të gjitha kategoritë e njerëzve. Pra, ty si të rezulton që shqiptarët po drejtojnë më tepër në këto institucione jo banka, domethënë jo bankare, apo gjithsesi banka është vendi ku duam në nazisht punë. Të paktën për numër rastesh tashmë janë barazim. Ashtu, ë? Tashmë janë barazim bankat në institucionet financiare. Shqetësuese, po ashtu në masë të barabartë me këto janë edhe parat në dorë, nga një mik, nga një afërm, nga i panjohur, një fajdexhi, sepse ekzistojnë raste të tilla. Ndërkohë problematike është nga 22% e gjithë huamarrjeve të familjeve shqiptare shkojnë për lista, që do thotë kanë mallar të papaguar në dyqane ushqimore. 22% e gjithë familjeve shqiptare kanë 22% e atyre që kanë kredi, kjo formë e kredis është lista. Okej, që është një formë, po themi, absolutisht e ullët e kredis, kjo përkthehet në çfarë? Shishe vaj, pako riz, apo gjëra të ka lista që variojnë edhe me muaj që nuk paguhen. Po mirë, ti po më thoshe pak më parë se është rritur kjo, kredia informale. E para si matet, dhe e dyta cilat janë rrisjet që ekonomia si e tërë mund të pësojë si pasojë kësaj. Atëherë, si matet së pari rritja e kësaj kredi informale, përveç ne nuk e dim, po themi shumë shpesh. Këto janë konfirmuar përmes anketave të Bankës së Shqipërisë, të bëra në familje të ndryshme, që të cilat ato e pranojnë që kanë një kredi informale, sepse nuk ka penalitete po të kesh kredi informale. E para, dhe çfarë rreziku sjellin? Kjo është pyetje edhe më e madhe, kjo mund të jetë fllutska e sistemit tonë ekonomik në të ardhmen. Për shkak sepse po financohen shumë individ, të cilët do të gjenden në pamundësi për të paguar këto kredi. Thënë thjesht, nëse në Amerikë kriza financiare erdhi nga njerëzit që nuk arrinin do të paguanin kredit për shtëpi, këtu këta njerëz që po marrin kredi dhe nuk kanë me se t'i paguajnë, nesër pas nesër do të përballen vetëm me falimentin. Do të ndërhyjnë këto institucione financiare, kredidhënësit e tjerë për t'u marrë këtë borxhe dhe këta do të ngelen pa asgjë. Dëgjoj që kishte edhe fajdexhi. Ka pasur disa arrestime të fajdexhive në muajin e kaluar. Është vërtet, po. Ka tentativa. Kjo është një që kthehet sërish në të shtata dhe në fajdet ne menduam që e mësuam atë mësim. Po me sa duket? Sa duket gjithmonë kërkesa për për financa të shpejta është gjithmonë do jetë gjithmonë, sidomos në këto kushte ekonomike ku ne jemi. Interesante. Po përveç individëve, Angelo, më fal se u bëra shumë kurioz. Ka biznese për shembull që se po imagjinoj që mund të ketë biznes apo biznesmen apo biznes gra që e gjejnë veten në vështirësi, u duhet një kredi, u duhet që të zgjidhin një problem, ndoshta 200, 300, 400.000 euro apo më shumë dhe futen në një gjë të tillë për shembull. Ka një treg për këtë? Po sigurisht dhe është kryesisht në fushën e bujqësisë, që thotë një supermarkës nga bujqësia, të cilit banka nuk e siguron, nuk ja jep atë kredin për shkak se nuk ka siguracionin, ndoshta nuk plotson të ardhurat. Ka fonde, ka institucione të tjera të cilat e japin kredin. Dhe këto kanë një normë jashtëzakonisht të lartë kredish të këqija, kredish me probleme. Po mirë, Angelo, nëse do ta bënim ty këtë pyetje që kemi bërë teleshikuesve, më mirë kredi apo borxh të marrësh borxh tek një mik? Më mirë një kredi bankare. Më mirë një kredi bankare. Më mirë një kredi bankare. Për shkak sepse sot interesat kanë ulur jashtëzakonisht shumë. Dhe njerëzit vazhdojnë me atë idenë që do pagojnë 12%, 13%, 14%, ndërkohë që interesat janë në minimumin historik. Që janë për një banesë 5%. Për një kredi konsumatore 6.5%. Edhe nuk kanë komisione interesat fshehura, plus
është një mënyrë më e pastër e të bërit biznese bankave. Që do të thotë, nëse kredia jote ka probleme, bankat asnjëherë nuk kanë interes që të vinte të marrin atë pasurinë, të themi. Por të telefonojnë, të japin një kohë, të japin mundësi të rifinancosh kredin. Tashmë bankat e kanë këtë lloj përqasje ndaj klientit, ndërkohë që një mik apo aq më keq një panjohur. Një mik, po. Nuk do të ishim me pinca, me gjërat. Jo, duhet të themi këtë që marrëdhënia me bankën është vërtet shumë e qartë, është e detajuar, është si thua e zezmit bardh dhe ti nuk e se po, paktën e di që nuk ka ndryshime atje, nuk është se i teket ta kërkon ku diun borxhin më herët apo nuk ta jep ka raste. Se është dhe ky problemi tjetër kur ti jep dikujt borxh dhe pastaj ke atë sikletin si do ja kërkosh borxhin. Ajo është pastaj. Do hapim një temë ato si ja kujton borxhin dikujt që bën sikur s'ban më. Është shumë temë, do ketë shumë reagim të betohen. Atëherë, le të flasim pak për këtë temën tjetër, sepse duket si kjo situatë pra kur qeveria po mundohet të kujtoj koncesionarit një borxh që ai nuk e mban më. Zona Balluku, pra ministri i transporteve, ka folur, ka filluar të flasë qysh ditën e grabitjes në Rinas për prishjen e koncesionit për shkak se nuk investohet në siguri. Sipas saj, të gjitha të ardhurat që ka fituar koncesionari, që vitin e kaluar arrin në 20 milion euro, vetëm fitim, sipas saj nuk janë investuar në masën e dur në drejtim të ruajtjes së sigurisë. Sipas saj edhe marrëdhënia midis koncesionarit dhe qeverisë faqet shumë problematike në një komunikim të tillë që koncesionari arrin deri në atë pikë që nuk i pranon urdhrat direkt të ministrit, si për shembull kujtojmë rastin banal për heqjen e flamujve kinez nga aeroporti. Po. Ka një situatë jashtëzakonisht të tensionuar dhe duket se gjërat janë krisur dhe pikërisht futja në lojë e kësaj firme të huaj avokatie duket se do të bëj çimin po themi për arbitrazh të kësaj çështjeje. Çfarë mund të sjellë në fakt kjo lloj konsulence? Sepse është një studio avokatie, pra duket që do të japi konsulencë nga ana ligjore. Ndoshta mund të presimi prishjet e kontratës mbase me koncesionarin, është kjo një tashmë të gjitha përpjekjet për negocim duket se janë ezauruar. Pas 2-3 përpjekjesh, të paktën nga ana financiare nuk u arrit asgjë, përveç se t'i shtonim 2 vite të tjera kontratës së koncesionarit me atë justifikimin e heqjes së ekskluzivitetit, pra në mënyrë që ne të ndërtojmë aeroportin e Kukësit dhe aeroportin e Vlorës. Tashmë këto përpjekje do të fokusohen të paktën nga çfarë kërkohej, nga çfarë paraqiteshin dokumentat e qeverisë, do të bëhet një rishikim i plotë i kontratës për të dalluar se ku koncesionari ka gabuar, ku ka shkelur kontratën dhe kur ti gjen një shkelje është automatikisht rast për prishje kontrate. Zona Balluku ka folur konkretisht për mos investim në siguri, ata preferojnë të paguajnë gjobat, ka thënë ajo. Pra, ideja është pra që kërkohet një lloj investimi nga ana e tyre, por në rast se ky nuk kryhet, ka kjo shkrep një gjob automatike, në fakt gjoba është çfarë ata preferojnë, tonë paguajmë gjobën dhe jemi në rregull. Dhe kjo na çon në pamjet, paktën ky është pretendimi i qeverisë që pam atje ku ke njerëz me armë, ndërkohë që ke pasagjerë civil duke ikur në qefin e tyre në Austri. Domethënë situata është sigurisht duket tolerueshme. Të lënë dhe përshtypjen që duke qenë se është një studio ligjore në mes, pra një konsulencë e tillë, duket sikur po duan të kërkojnë, paktën kjo përshtypje krijohet sikur duan të kërkojnë të gjejnë një shkak ndoshta më shumë për të base opse për të prishur edhe këtë marrëdhënie që kanë. Po, por duhet të kujtojmë që të paktën në arbitrazh Shqipëria ka një rekord të tmerrshëm humbjesh. Kujtojmë çështjen me Çezin, ku ne përproqim që të prishim kontratën dhe përfunduam duke i paguar miliona euro kompanisë çeke. Po ashtu kemi raste të tjera si me koncesionin e Rapiskanit, që sipas qeverisë quhej një koncesion i gabuar dhe në vend që ta eliminonim atë për shkak të kostove të larta, një lloj siç akuzojmë Rinasin, ne thjesht përfunduam. Nëse ato parat e skanimit të themi të kamionëve që hynin në dogan i paguanin bizneset, tashmë paguajnë një pjesë bizneset dhe një pjesë e paguajmë ne. Asgjë nuk u arrit. Ngarkuam ne çik. Shikojmë se si do shkojë. Nëse do të vazhdojë kjo situatë apo do të ndryshojë gjithçka. Mirë Angelo, faleminderit që ishe me ne sot për temat që trajtuam. Faleminderit. Është koha tani zonë zotrin të lidhemi edhe një herë me redaksinë e lajmeve këtu në A2 CNN për të marrë edhe informacionet më të fundit nga kolegu Rian Dushi që është në ata anë të studios. Është gjithmonë interesante kur flet për ekonominë, në fakt, sepse është diçka që i prek të gjithë njerëzit. Gjithë kanë qoftë pak apo shumë nevojë për të marrë kredi apo për të marrë një borxh, gjithë kanë pastaj nevojë që të kenë një aeroport
funksional dhe sigurisht. Patjetër që po. Për na Të shikojmë se çfarë do të sjellë pra ky lloj konsulence që ka kërkuar qeveria shqiptare dhe çfarë hapash do të merren më tej. Mirë, në rregull, tani lidhemi sërish me studion e lajmeve, kemi atje Erionin për të marrë tjera informacione të ditës. Erion, linja për ty. Faleminderit. Lulzim Basha ka pranuar për herë të parë se mund të ulet në të njëjtën tryezë me Edi Ramën për të dialoguar zgjidhjen e krizës politike. Propozimi i partive të vogla që kërkojnë pikërisht thirrjen e një tryeze gjithëpërfshirëse diskutimi nga presidenti i Republikës, Lulzim Basha thotë se është në harmoni me Partinë Demokratike. Kryesorja është kjo. Zotimi i gjithë koalicionit opozitar, që është sot mazhoranca e re politike, numerike dhe morale në vend, është regjistrimi në zgjedhje dhe pjesëmarrja në zgjedhje vetëm kur të ketë me të vërtetë zgjedhje dhe jo një tjetër farsë kriminale. Dhe kushti pa diskutueshëm për të mbetet largimi i Edi Ramës nga qeveria dhe një qeveri tranzitore që do të plotësojë kushtet për të cilat do të keni më shumë informacion në ditët në vijim. Kryeministri Rama takoi ditën e djeshme kancelaren gjermane Angela Merkel, të cilës i kërkoi mbështetje për çeljen e negociatave me Bashkimin Evropian, një vendim që pritet të merret në fillim të muajit qershor. Në njoftimin që shpërndau zyra e shtypit e kryeministrisë, theksohet se në takim u diskutua mbi ecurinë e reformës në drejtësi dhe procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Arta Marku kërkon një mandat të dytë në krye të prokurorisë së përgjithshme duke e quar numrin e kandidatëve për këtë post në 4 të tillë. Olsian Çela, prokurori i krimeve të rënda, ishte i pari që u përgjigj thirrjes për garën e hapur. Fationa Meçaj, prokurore e apelit, dhe Lulzim Alushaj me një CV të pasur plotësojnë kriteret e garës për prokuror të përgjithshëm. Janë tashmë 4 rival që të gjithë tani më për postin e prokurorit të përgjithshëm. Policia identifikoi dhe shpalli në kërkim 2 autorët e dyshuar të vrasjes së 2 fish që ndodhin mbrëmjen e së dielës në qytetin e Laçit, ku mbetën të vrarë 2 kushërinj, Mikel Jushi 35 vjeç dhe Kelvin Jushi 30 vjeç. Policia shpalli në kërkim Vincenz Palin dhe Markel Bushin. Sipas dëshmitarëve në vendngjarje, konflikti armatosur mes personave të implikuar dyshohet se ka nisur për motive banale dhe debateve të lindura gjatë kohës që ata ishin në lokal. Parisi dhe Roma do të përpiqen të lënë pas krave tensione diplomatike dhe do të bëhen bashkë për 500 vjetorin e vdekjes së Leonardo da Vinci. Të arkitektet dhe aktivitetet në përkujtim të gjeniut të rilindjes nisin këtë javë në Amboise të Francës, që nga data 2 maj. Ishte gjithçka mbi informacionin. Faleminderit për vëmendje dhe miru pash. Faleminderit Erion për informacione, do të kemi mundësi të ritakohemi sërish së bashku dhe tani është momenti të marrim një tjetër informacion të rëndësishëm, pam se si ishte moti në Shqipëri, po të shikojmë pak si është edhe në rajon, si për herë Tanja na informon dhe na jep detaje më të oksishme. Në fakt, rajoni i Ballkanit është dhe pjesa më e pa favorizuar e kushteve të motit. Është edhe e qartë Ballkani perëndimor, por edhe një pjesë e Ballkanit verior, duke përfshirë edhe territorin shqiptar, paraqitet me vranësira të dëndura dhe rreshje shiu. Kemi dhe dëbor të izoluar kjo në veri të Ballkanit dhe ndoshta më në thellësi të Gadishullit, ndërkohë njëjta situatë, por më e moderuar, paraqitet edhe në Europën qendrore dhe pjesërisht në Europën lindore, ku vranësira dhe rreshje shiu, por edhe dëbore izoluar kryesisht në zonën e Alpeve dhe diku në ekstremin veri lindor të kontinentit, do të ketë edhe dëbor të izoluar. Ndërsa pjesa tjetër e Europës paraqitet në dominimin motit të kthjellit. Kthjellimet janë më të theksuara në jug-perëndim, në vendet e Balltikut dhe një ekstremin verilindor të kontinentit. Presim një sistem të organizuar vranësirash të afrohet brigjeve perëndimore të Europës, kjo për 2 ditët në vijim, ndërkohë temperaturat janë rritur lehtë në jug-perëndim, ndërkohë pjesa tjetër ruan vlera konstante. Sërish ka një rënje të mëtejshme me të paktën 2-3 gradë të temperaturave në zonat qendrore, por edhe në pjesën më të madhe të Europës lindore, duke përfshirë dhe Gadishullin e Ballkanit, ku maksimumi për ditën e sotme pritet që të jetë nga 18 në 20 apo 21 gradë Celsius dhe 21 gradë Celsius pritet të shënojnë në ekstremin jugor të tij dhe konkretisht në brigjet jugore të territorit shqiptar. Ky është informacioni i motit për Ballkanin në detaje, por edhe një tabloj përgjithshme për kontinentin evropian. Faleminderit Tanja. Super. Mirë, do të shohim tani edhe trafikun në kryeqytet, zonën Zotrin, një herë tjetër. Kjo është edhe ora e pikut pak a shumë. Kur Tirana fillon të tregon me të kuqen shumicën e rrugëve të saj. Kjo tregon edhe se si trafiku është i ngadalë, na bëjnë përshtypje disa
zona në qytet, rruga Teodor Keko, Unaza e Re ka ngarkesë në Kamës, ardhja drejt Tiranës është e ngadalë, gjithashtu edhe shkuarja pra drejt Veriut, rruga drejt Veriut është e ngadalë në këto momente në zonën Kamës. Do ta masni atë nëse jeni nisur për në Lezhë apo Shkodër, sepse do të jetë një zvarritje e gjatë. Okej, shikojmë qytetin, tani rruga Dritan Hoxha paraqitet jo keq, shikojmë se ka të gjelbërt atje që tregon qarkullim, por vetëm pak pritje gjatë semaforëve. Gjithashtu e ndikuar është rruga Lord Byron, pra që lidh Spitalin Ushtarak me Dritan Hoxhën, rruga Don Bosco gjithashtu ka ngarkesë në këto momente. Mund ta shohim se dalja në Unaz është e vështirë atje, sidomos pra dalja në Unaz tek semafori që lidh Don Bosco dhe Unazën. Shohim rreth rrotullimin e Zoguzi që ka ngarkesë në të gjitha drejtimet, është pak e ngadalë atje. Kjo ndikon rrugën e Durrësit, që është përgjithsisht okay në këto momente, përveç se zona e gjimnazit Qemal Stafa atje dhe pastaj në semaforët tek rruga e Durrësit pritja bëhet e gjatë, ndërsa vini drejt sheshit Skënderbej. Shohim pjesën lindore të qytetit, rruga e Dibrës që është e kalcifikuar në trafik si çdo mëngjes, zona e daljes pra në te Nëntkaçet. Gjithashtu rruga e Barikadave, dalja e saj në Unaz, e shohim që është e ngadalë sot në mëngjes, pra është pritja e gjatë atje te kthesa Majtas drejt Unazës. Rruga Siri Kodra gjithashtu vuan për shkak të daljes në Unaz, dhe kjo pra në një shkolon atje në semafor do të bëjë që ju të duhet prisni ca. Tek qendra spitalore universitare Nën Tereza shikojmë se ka ngarkesa në të gjitha drejtimet. Këtu deri lart pra mbi shkollën e bashkuar dhe poliklinikën 10 do të hasni trafik. Më mirë paraqitet rruga Kongresi i Manastirit në zonën e lartme, edhe rruga Xhenfize Keko, diçka më mirë pra. Do të rekomandoja që të merrnit nga zona e Porcelanit, vetëm se Hoxha Tasim drejt qendrës pasaj rëndohet jashtëzakonisht edhe për ditën e sotme. Unaza e poshtme pak më mirë se më herët. Rruga e Elbasanit ama është e ngadalë, zonë zotrim, pra Unaza në daljen bulevardi Zhandarmit, në daljen tek rruga e Elbasanit ka pritje të gjatë tek restorant Një Maj atje, do të shikoni se kjo ndikon gjithë zonën e qendrës. Edhe rruga e Elbasanit vet është e ngadalë nga ambasada amerikane drejt qendrës, vjen e vështirësohet. Kryqëzimet e Vasil Çantos dhe 21 dhitorit si çdo mëngjes. Mirë, shumë mirë, e morë dhe këtë informacion përpara se të dili nga shtëpi tuaj dhe të filloni televizni. Lidhemi sërish tani nga dalë, natyrisht sepse ka trafik me sa duket. Lidhemi sërish tani me studion e lajmeve, kemi atje Kris Martirun për të tjera nga sporti. Kris, linja për ty. E vërtet do të flasim për ngjarje jo të hishme që vijnë nga kampionati shqiptar i futbollit. Dhuna është një fenomen të jetë i vështirë për t'u larguar nga Shqipëria. Episodi më i fundit është regjistruar në kategorinë e dytë në ndeshjen ndërmjet Telvinës dhe Shkumbinit. Rezultati final ishte barazimi 1-1, ndërsa pas takimit të treshe arbitrave drejtuar nga kryesori Blerim Ziri, ishte në shënjestër të agresionit nga futbollistët Peqinas. Gjithçka ndodhi pas përfundimit të lojës, ndërsa gjyqtarët po i drejtoheshin tomat të zhveshjeve. Situata e tensionuar e krijuar nga futbollistët e Shkumbinit u shoqërua me reagimin e tifozëve vendas, të cilët hodhën sende të forta ndaj kundërshtarëve. Për të kthyer normalitetit, ndërhyjnë forcat e policisë private, forcat e rendit dhe të futbollistëve të Delvinës. Për ngjarjet e ndodhura në Delvin ka reaguar edhe Shkumbini. Klubi i qytetit të Peqinit akuzoi me imazhe video maskaradën e kryesorit Ziri, duke akuzuar se ai ka zbatuar urdhrat nga sipër. Në pamjet filmike që po shikoni, Shkumbini ka përzgjedhur disa nga rastet të cilat konfirmojnë lojën e ashpër të futbollistëve vendas. Lëryrje brutale, shtyrje apo edhe shkelma të cilat e kanë kthyer fushën në arenë dhune, shumë kohë përpara se situata të tensionojë në fundin e lojës. Çdo koment është i tepërt përballë këtyre fakteve, shkruante klubi i Shkumbinit në faqen zyrtare, por pa shfaqur për asnjë moment pendes apo pa kërkuar ndjesë për dhunën në fundin e lojës. Flasim pak për kampionatin italian të futbollit. Atalanta mundi 2-0 Udinesen dhe tashmë ëndra për të marrë pjesë në Champions është realitet, pasi skuadra e trajnerit Gasperini është ngjitur në vendin e 4. Një natë më parë bluzin treguan edhe një herë se nuk janë rastësisht në këto pozita, duke dominuar përballë Udineses dhe duke fituar me golat e Deron dhe Pasalic. Pas ndeshjes në takimin e mbrëmshëm pati hapësirë edhe për Berat Gjimshitin me mbrojtësin shqiptar që u aktivizua 12 minuta nga fundi. Në takimin tjetër të Serie A, Fiorentina pësoi humbjen e dytë radhazi. Këtë herë vjollcët u mundën 1-0 nga Sassuolo, skuadër që e ka parakaluar edhe në klasifikimin e përgjithshëm.
Këto ishin zhvillimet edhe për këtë hapësirë të dy sportive. Faleminderit Kris për informacionet, ndërkohë ne do të shkëputemi për pak, do të rishikojmë sërish fotot e një temë më parë dhe më pas do të jemi në studio për të folur për një temë besoj me interes, apo jo mos për studentët, po sepse do të flasim për një sondazh kombëtar të studentëve, një sondazh i zhvilluar online, do të shikojmë se cili është qëllimi i tij dhe si ka shkuar deri më tani dhe mbas pak do të japim informacione lidhur me këtë, kështu që vazhdoni të qëndroni me ne. Kthehemi edhe një herë këtu në Dita Jonë, zonja e zotrin, për të folur pak për sondazhin kombëtar të studentëve, shkurt SKS, siç e kemi këtu. Zoti Elvin Gjevori është bashkë me ne, ai vjen nga Askal, që është agjencia për sigurimin e cilësisë së lartë në arsim. Mirëmëngjes, mirë se ke ardhur. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Faleminderit që jeni me ne. Atëherë, bëhet fjalë për një sondazh kombëtar të studentëve, një sondazh i zhvilluar tërësisht online, apo jo, që ka nisur nga data 16 prill dhe do të mbarojë në datën 5 maj. Pak a shumë na shpjegoni diçka mbi qëllimet kryesore të këtij sondazhi, pse u pa e nevojshme, natyrisht ka të bëjë vjen mbas paktit për universitetin, besoj, por që cilat janë pikat më të nxehta që do të prekë dhe do të testojë ky sondazh. Faleminderit për ftesën dhe për mundësinë që të jem në emisionin tuaj. Sondazhi kombëtar i studentëve është kërkesë e ligjit për arsimin e lartë, dhe është një nga detyrat që bën Agjencia për Sigurimin e Cilësisë në arsimin e lartë. Dhe ky sondazh mori një vlerë të shtuar dhe një rëndësi më të madhe edhe pas protestës së studentëve në dhjetor, në mënyrë që ne të dinim më mirë dhe në mënyrë të strukturuar se cili ishte opinioni i studentëve për cilësinë e mësimdhënies në jalet ku ato studiojnë. Mund të themi që erdhi si pasojë e protestës apo ishte menduar më hershëm? Ishte menduar më hershëm, pra që në ligjin e 2015-s sondazhi sanksionohej si diçka që do bëhej. Po pra, VKM-ja po. I referoi një ligji të më hershëm pra. Madje të 2007-s, 15 2007 që është ligji i vjetër i arsimit lartë. Që studentët duhen pyetur pra. Për 1000 arsye objektive, logjistike të vështirësisë, ky nuk është bërë ende. Pra është hera parë që po bëhet sondazhi kombëtar i studentëve dhe po administrohet nga agjencia që unë drejtoj. Dhe qëllimi kryesor është që ne të kemi një panoram të strukturuar dhe të plot të kënaqësmërisë që kanë studentët me cilësinë e shërbimit që ato marrin, shërbimit akademik në termin më të plot fjalës. Sepse në qartë asë dim që ata nuk ishin fort të kënaqur, paktën deri në dhjetor, siç e shpreh. Po, të dish që njerëzit nuk janë të kënaqur dhe të dish për çfarë nuk janë të kënaqur dhe në çfarë sasie nuk janë të kënaqur janë dy gjëra të ndryshme. Shpeshherë perceptimi ynë dhe perceptimi i studentëve nuk janë e njëjta gjë. Unë jam pedagog
ose pak të nisha pedagog derisa merja këtë detyrë dhe normalisht ne pedagogët flasim me njëri tjetrin dhe perceptimi që kemi ne për perceptimin e studentëve nuk është domosdoshmërisht e njëjta gjë. Kështu që përpara se të mendojmë që ne e dimë se çfarë duan studentët, sepse dhjetori na tregoi që nuk e dinim, është mirë që t'i pyesim në mënyrë të strukturuar, t'i japim mundësinë të gjithëve të marrin pjesë tek sondazhi dhe në bazë të mendimit të tyre më pas të ndërtojmë politikat arsimit lartë që kanë të inkorporuar mendimin dhe perceptimin e studentëve për shërbimin që marrin. Flasim pak për anën teknike, si do të funksionojë teknikisht, për çfarë keni bërë juve nga ana teknike për ta pas të dhënë, ta mbledhur të dhënë. Kjo ka qenë një sipërmarrje gjigande logjistike për ta bërë realitet. Në Shqipëri janë 41 IAL, publike dhe jo publike, pra 41 universitete, kolegje, akademie kështu me radhë që janë subjekt i sondazhit. Kështu që ne kemi mbledhur të gjithë emailët e studentëve aktiv në këto IAL, na i kanë dorëzuar IAL-t, kemi bërë një database me këto emailët studentëve. Më pas kemi shkuar në çdo IAL. Kemi bërë 82 takime, pse kemi bërë 2 takime ndryshme për çdo IAL, me grupet e punës që kemi ndërtuar aty, që janë staf, teknik, administrative kështu me radhë, dhe me studentët që janë pjesë. Dhe në fund të këtyre 82 takimeve në 8 qytete në Shqipëri, ne kemi kontaktuar me më shumë se 4000 studentë. Në mënyrë që ato ta dinin që po bëhej një sondazh, për çfarë ishte ky sondazh dhe si bëhej sondazhi. Sondazhi filloi në 16 prill dhe bëhet i gjithë online. Duke ditur që është mënyra dhe më praktike për të administruar dhënat, po është edhe një brez që është i online-it dhe e bën më mirë. Kështu që çdo student në Shqipëri që ne i kishim emailin, që na kanë dhënë emailin në institucionet e arsimit lart, i kemi dërguar një email nga Skali me subjektin sondazhi kombëtar i studentëve, me një mesazh nga unë dhe me linkun unik nga ku ato mund shkonin tek platforma, ku mund shkojnë ende tek platforma për të plotësuar sondazhin. Kjo është mënyra më mirë për të bërë dy gjëra. Për të siguruar anonimatin, në këtë mënyrë ne jo vetëm nuk mund ta dimë se kush e ka plotësuar sondazhin, po edhe sikur të donim, nuk do ta bënim dot. Dhe është gjithashtu edhe mënyra më e mirë për të administruar të dhënat, për të menaxhuar të dhënat pasi ato na vinë. Në fakt është shumë interesante sepse ka disa pika, pra çështje kryesore për cilat ju pyesni në këtë sondazh është organizimi i institucionit, burimet e institucionit, kurrikula dhe përmbajtja, mësimdhënia dhe mësimnxënia, aktiviteti kërkimor dhe mbështetja ndaj studentëve. Natyrisht, ndërkohë ju thoni që janë të shumtë ata që kanë plotësuar këtë sondazh, por lind një pyetje pastaj. Okej, marrim rezultatet e këtij sondazhi. Po pastaj çfarë do të bëhet? Do të ketë një reagim si pasojë këtyre rezultateve që besoj do të nxjerrin dhe problematikat kryesore që hasin studentët apo jo. Çfarë do të bëhet me këto të dhëna? Çfarë do të bëhet me këtë sondazh? Me gjithçka që do të reflektojë ai më pas. Kjo është një pyetje me shumë rëndësi, sepse qëllimi i sondazhit është bërja publike të dhënave. Ne kishim planifikuar bërja publike të dhënave dhe reagimi për të zgjidhur problematikat që mund të dalin apo jo, sepse studentët besoj këtë duan. Po, ne kishim planifikuar që sondazhet mbyllen në datë 2 maj. Por duke patur parasysh gjithë këto pushime që kanë ndodhur midis, e duke patur parasysh faktin që ne kemi qejf të lëmë një çik për në fund gjërat, e kemi shtyr deri në datë 5 maj. Sot të gjithë studentëve do t'i dërgohet një reminder. Kush nuk e ka plotësuar në Shqipëri do të marrë një email tjetër që do t'i thuhet sondazhi është shtyr deri në datë 5, keni një ekstra mundësi për ta plotësuar. Tani të shkojmë tek qëllimi, pse bëhet. Mbasi të mbaroj sondazhi, ne do nxjerrim fillimisht disa dhëna paraprake, para fundit majit, dhe më pas deri në fund verës do të kemi nxjerrë një raport të plotë përfundimtar dhe një raport individual për çdo IAL. Këto raporte do t'i vijnë në dispozicion Ministrisë Arsimit, Sportit dhe Rinisë, si institucioni kryesor politik bërës për arsimin e lartë. Do t'i dërgohet secilit IAL që ta dinë se çfarë mendojnë studentët e vet për shërbimin që ato ofrojnë dhe do të bëhet publik në faqen tonë në Skal. Në këtë mënyrë ne duam që mendimi i studentëve të inkorporohet në politikë bërje, që IAL-t ta dinë se çfarë mendojnë studentët e tyre për shërbimin e vet, dhe që publiku, që është financuesi i arsimit publik të arsimit lartë, ta di se çfarë mendimi kanë studentët për shpenzimin e taksave të tyre. Dhe një gjë e katërt dhe e re që nuk ka ndodhur kurrë në Shqipëri është që ky sondazh do t'i japë mundësinë të gjithë maturantëve sot që të dinë se çfarë mendojnë studentët aktual për degën ku ato po mendojnë se mund të shkojnë të studiojnë. Sepse shumicën e rasteve nëse kemi patur këtë mundësi, qofse mendojnë duat të ikin në filan fakultet, në këtë degë, ne nuk e dimë se çfarë mendojnë klientët në tonjza aktual të këtij shërbimi.
maturantët e Shqipërisë këtë vit do ta dinë atë dhe do të kenë një anë më shumë për të marrë vendimin. Pse kjo është kjo, domethënë kjo nevojë për anonimat, kjo nevojë për se më bën pa kurioz, domethënë kur gjërat janë okay, kur gjërat duhen përmirësuar, gjithkush mund ta thotë këtë. Shiko, ato godina atje janë turpi i Zotit, për shembull, kur godinat janë të tilla. Se duhet që studentët të fshihen mbas anonimatit për ta shprehur se çfarë mendojnë ata, kur dikush është pedagog i papërgjegjshëm, nuk shkon në mësim, bën atë, domethënë ende është kjo frym frike te këta studentë, ata dolën në rrugë atje, tani kërkohet anonimati, mendon është e nevojshme? Ne nuk duam që ato të fshihen, ne duam që ato të jenë sa më të sinqertë e mundshme. Ne duhet keni parasysh që dinamikat ndryshojnë nga universiteti në universitet, nga departamenti në departament. Ne po sondazhojmë departamente që janë me 100 student, po edhe departamente që janë me 10 student. Kështu që në varësi të situatës, dinamika e brendshme mund të ndryshojë. Dhe duke e bërë në këtë mënyrë sondazhin, ne japim mundësi të gjithëve, edhe atij studenti që është në një fakultet gjigant në UT, po edhe atij studenti që është në një departament të vogël në një universitet rajonal të Shqipërisë, që të ketë të njëjtën siguri që mendimi i tij do të shprehet, do të dëgjohet dhe do të jetë i sigurt në këtë gjë. Që do të ka forma presioni që ekzistojnë mbi ta, qoftë nga njëra anë apo nga ana tjetër, edhe nuk janë plotësisht të sigurt kur flasin. Megjithatë, do të pyes për këtë gjë. Ju i keni, pra, sondazhi vet. Pyetjet janë ndarë në 6 kategori, që janë nga organizimi i institucionit, pra se ç'mendojnë studentët për organizimin, burimet e institucionit, bet fjalë ka përshtypje për burimet financiare në shumtën e kohës, kurrikulat e përmbajtja, mosimdhënia dhe mosimdhënia, aktiviteti kërkimor dhe mbështetja pra ndaj studentëve si pika e 6. Këto janë 6 pika. Keni parë disa prej reagimeve nga këto sondazhe të plotësuara deri tani për të marrë një shije ndoshta se cila është gjendja? Ne para se ta bënim sondazhin, para se ta lançonim atë, e testuam sondazhin me 100 studentë në UT. Sepse kishim një qëllim kryesor, duam dinim një herë, merrej vesh gjuha që ne kishim përdorur, bënin sens pyetjet që ne kishim përdorur, a kishin nerva dhe durim studentët që ta plotësonin gjërën në fund, dhe mbas këtij testimi bëm disa rregullime, sepse kishim përdorur një çik gjuhë teknike her pas here. Her pas here ne thonim njësi kryesore. Njësi kryesore para fakultet në gjuhën popullore. Kështu që i hoqëm gjitha këto njësi kryesore, njësia bazë, e bëm fakultet, departament që ta bënim sa më të thjeshtë. Ndërkohë sondazhi është në plotësi me sipër, kështu që unë nuk mund të spekuloj se si është drejtimi i studentëve, sepse deri në 5 maj mund të shkojnë në drejtimin që është, mund të ndryshojë kështu me radhë. Kështu që nuk dua të hyj në atë gjë. Por brenda majit ne do të nxjerrim një raport paraprak të dhënave kryesore, sidomos për jalet publike, sepse aty është ndjeshmëria më e madhe edhe e publikut edhe e qeverisë, dhe unë jam më së i kënaqur që të vi përsëri në studion tuaj për t'ju dhënë edhe grafik specifik, për t'ju dhënë edhe dhëna specifike dhe ta diskutojmë se çfarë do të thotë dhe se çfarë mund të bëjë. Do ishte me interes, pse jo? Besoj këtu nuk kanë në qendër të vëmendjes ky sondazh faktin ndoshta edhe për kushtet ku jetojnë studentët, pra ka të bëjë vetëm me çështjen e mësimdhënies dhe gjithçka që përballen studentët në auditor, apo ja, me sa kuptoj. Ne studentët i pyesim pak a shumë për çdo gjë. I pyesim për infrastrukturën, i pyesim nëse ka sistem të menaxhimit të informacionit, pra në ka këto Moodle apo Blackboard, gjërat që përdoren në perëndim. I pyesim për tekstet që përdoren studentët, i pyesim për kurrikulën, që përdoren pedagogët, i pyesim për kurrikulën, i pyesim për provimet, i pyesim për notat. Shumë mirë, do të thënë që do bëhet një panoramë e gjëra apo jo. Nëse ka një gjë sondazhi që është e vështirë, është që është një çik i gjatë. Po ne kemi bërë gjatë në mënyrë që të marrim mendimin më të plot mundshëm për çdo gjë. I pyesim edhe për qeverinë studentore, nëse din ndonjë gjë për qeverinë studentore, nëse pyetet qeveria studentore. I pyesim edhe çështje bazike fare. E dini sa fakultete ka universiteti juaj? E dini nëse universiteti juaj ka këtë zyrë apo jo? Sepse shpesh herë ajo që ne kemi vënë re është që gjërat janë aty, por jo domosdoshmërisht njihen nga studentët dhe përdoren për to. Kështu një pyetje që në pamje të parë mund të duket e palogjikshme është: a e dini nëse ka universiteti juaj një platformë për ankimimin e notës? Pra edhe kaq bazike, sepse duam të dim jo vetëm gjërat që janë dhe s'janë aty dhe kënaqëmërinë për këto, po edhe nivelin e informacionit që kanë studentët për gjërat që mund të jenë aty, sepse shpesh herë mund të jetë edhe çështje komunikimi për një sër mekanizmash që janë. Shërbimi ofrohet, por nuk dihet që është atje. Po mirë, natyrisht që ne mund të spekulojmë dhe themi që studentët kërkojnë kushte më të mira, kërkojnë cilësi më të lartë, në arsim të gjithë duan këtë gjë, kjo është e natyrshme, por përgjegjësia është e juaja, pra, për të dalë tani në garantimin e cilësisë, në arsim siç edhe vetë agjencia që drejtoni ka që në emër, pra, si qëllim.
Si ja bëjmë, i dashur Elvin, që këto pakënaqësi që ju do t'i gjeni në sondazh, këto gjëra që kanë nevojë për të ndrequr, këto gjëra që kanë nevojë për të ndryshuar, këto po themi situata abuzive të adresohen. Si shkojmë edhe i bjem kokës situata, ati pedagogut që abuzon në mënyra nga më të shëmtuarat me studentët dhe nuk e lejojmë që të vazhdojmë kjo lloj praktike. Kjo është pyetja $1 milion. Kjo është pyetja më vështirë. Sa për të sqaruar, agjencia që unë drejtoj kontrollon dhe vlerëson cilësinë. Në gjuhën popullore ne bëjmë akreditimet e institucioneve dhe të programeve. Por është informacioni i cili pastaj na ndihmon që të shkojmë drejt. Cilësinë, nivelin e mësimdhënies dhe çdo shërbim ndaj studentit e ofron IAL-ja ku ato studiojnë. Nuk ofron as ministria, nuk ofron as askali. Ajo që ne mund të bëjmë me këtë informacion është që t'i vëmë përpara përgjegjësisë IAL-t me mendimin e studentëve tyre për të thënë që janë këto, le të themi, 5 gjëra që nuk shkojnë. Këto 2 të parat janë kryesore, janë emergjente, dhe këto duhen bërë. Dhe këtu ka rëndësi shumë procesi akreditimit, që është detyra kryesore që bëjmë ne tek askali. Dhe këtu do të drejtohet gjithmonë më tepër presioni, sidomos për IAL-t publike, që programet individuale të studimit, sepse nuk është vetëm akreditimi institucional që është rëndësishëm, por programet individuale të studimit ti nënshtrohen procesit të akreditimit, sepse është një proces tepër i rëndësishëm, sidomos për zbulimin e brendshëm të asaj që nuk shkon. Unë e di që kjo nuk është përgjigjja më e preferuar nga studentët, sepse reflekton një proces që do të jetë i gjatë dhe i vështirë. Por faktikisht kjo është e vërteta, që përmirësimi i cilësisë në arsimin e lartë është një proces që është i gjatë dhe i vështirë. Të tjerët e kanë bërë për dekada dhe për shekuj, ne nuk mund ta bëjmë për vite. Shembulli, gjëja mirë që ne kemi është që nuk duhet shpikim rrotën. Ne thjesht duhet gjejmë disa praktika që janë 1 të mira, 2 të zbatueshme për ne dhe 3 të kufizuara në kohë që të mos e shtyjmë aq shumë horizontin e shërbimit të mirë në arsimin e lartë. Por kjo është përgjigja, do të doj kohë. Po të mos thoja këtë, nuk do të isha i sinqert me veten dhe me studentët. Të shohim atëherë ka kohë deri në datën 5 maj, është afati i fundit pra i këtij sondazhi. Shikojmë se si do të reagojnë studentët dhe jemi vërtet kurioz. Hapini ato inboxet, shikojni ato emailët që kanë ardhur dhe dhe e rëndësishme është që mund të ketë shkuar emaili edhe në spam, kështu që të kontrollojnë dhe tek spami dhe ta plotësojnë sondazhin zgjat 15 minuta, kur pinë atë kafën e mëngjesit, një çik më pak Instagram, një çik më shumë sondazh, dhe zëri i tyre dëgjohet, sepse për ne ka rëndësi. Shumë mirë. Elvin Gjevori, zonja Zotrin, drejtori i Askalit, Agjencisë për Sigurimin e Cilësisë në Arsimin e Lartë. Ne do të rikthehemi në program me më shumë mbas pak këtu, një ndërprerje shumë e shkurtër në anën tjetër të së cilës do të kemi rrjetet sociale. Po. 1945, Adolf Hitler dhe Eva Braun bën vetvrasje, një ditë pas u martuan. Pas ditën e 30 prillit, rreth orës 15:30, disa dëshmitar njoftuan se dëgjuan të shtëna. Braun kishte kafshuar një kapsulë cianuri, ndërsa Hitleri kishte qelluar veten me pistoletën e tij. 1989, u nda nga jeta Sergio Leone, regjisor, skenarist dhe prodhues filmash italian. Na ishte një herë Amerika, është filmi i fundit i Leones dhe vlerësohet si më i miri i tij. 1991, 138.000 njerëz humbën jetën në Bangladesh si pasojë e një cikloni të fuqishëm. 1993, për herë të parë në Mbretërinë e Bashkuar, filloi transmetimin Virgin Radio. 1995, presidenti amerikan Bill Clinton u bë presidenti i parë amerikan i cili vizitoi Irlandën e Veriut. 2002, referendumi mundëson politikanit pakistanez Pervez Musharraf të ushtrojë postin e presidentit edhe për 5 vite në vazhdim. 2011, u nda nga jeta në moshën 99 vjeçare Ernesto Sabato, shkrimtar argjentinas me prejardhje arbëreshe. Nëna e tij, Juana Maria Ferrari, rrithe nga një familje arbëreshe italisë. Ata ishin 11 fëmijë, të gjithë djem. Sabato ishte fëmia i 10 i familjes. Ditën që lindi, vllai i madh vdiq dhe ama e pagzoi Erneston me emrin e tij. 2015, borxhi publik shqiptar arrin në 1 trilion lek në ndërtimin e qeverisë Rama. Borxhi grumbulluar shkon në 72% të prodhimit të brendshëm bruto. 1662, lindi Maria II, mbretëresha e Anglisë, Skocisë dhe Irlandës. 1946, lindi Karl XVI Gustav,
mbreti suedis. Ai njihet dhe si prezantuesi zyrtarit çmimit Nobel, detyrë që e kryen çdo vit që prej vitit 73, kur i dorëzoi Nobelin fizikantit japonez Leo Esak. 1982 lindi në New Jersey të Shteteve të Bashkuara Kristen Dunst, aktore amerikane. Ajo vlerësohet si artistja e momentit në Hollywood, pasi ka fituar mjaft çmime, ndër të tjerë dhe ato të aktores më të mirë në festivalin e Cannes. Kthehemi edhe një herë këtu në Dita Jonë në ekranin e A2 CNN Zotrin, tani për të folur pak me kolegun Iron Dushi që kemi këtu pranë për rrjetet sociale, disa prej postimeve interesante që vijnë nga këto rrjete. Shoh se jemi tek faqja e kryeministrit Rama. Jemi tek faqja e kryeministrit me një postim të 20 minutave më parë ku ka sjellë në një mënyrë të përmbledhur takimin e dieshëm në Berlin. Një takim i cili u përfol shumë, kishte pritshmëri të mëdha, por me sa duket deri tani nuk kemi asgjë konkrete të atyre përmasave që ne e prisnim. Sikur se shkruan kryeministri, mirëmëngjes dhe me pamjet e mbrëmjes së vonë, dje pas një dite të gjatë me përfundime inkurajuese mbi sfidat e vendit e të rajonit dhe procesin e paqes përfundimtare mes Kosovës e Serbisë, ku tani më ka një angazhim të shtuar të Gjermanisë e Francës, ju uroj një ditë të mbar. Në këtë kontekst nuk përmendet në asnjë pikë antarësimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian, hapja e negociatave, takimi me zonjën Merkel apo dakordsimet që mund të ketë pasur nga ky takim, çdo gjë mbetet enigëm. E për të dhënë përgjigje kësaj ne do ndalemi pak më vonë diku tjetër, por do ndalemi tek një tjetër status më parë i Hashim Thaqit, presidenti i Kosovës, i cili gjithashtu ka pasur dje një takim bilateral me Merkel, ku ka folur për ecurinë e zhvillimeve në Kosovë dhe hapat integruese të këtij vendi të ri në Bashkësinë e Madhe Evropiane, duke pasur parasysh që ky samit i dieshëm në qendër të vëmendjes së tij ishte pikërisht dialogu me Serbisë dhe Kosovës. Ndër të tjera Thaçi shkruan se për bllokadën në të cilën gjendet dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, unë theksova disa faktorë që kanë sjellë këtë situatë pa shpresë, sikurse janë Serbia në mënyrë të njëanshme e ka kushtëzuar vazhdimin e dialogut. Faktori ndërkombëtar ndërkohë në mënyrë specifike, shtetet e Kuintit nuk kanë dështuar unitet dhe përkrahje për përpjekjet tona për marrëveshje gjithëpërfshirëse. E këto marrëveshje, thot ai, nuk duhet të mbeten vetëm tek vendet e Kuintit, që për të gjithë ata që nuk e dinë janë 5 vendet që kanë firmosur të parë pavarësinë e Kosovës, përfshi këtu Shtetet e Bashkuara të Amerikës që është alati kryesor që bëri hapin e madh në lidhje në këtë drejtim, por duhet të shtrohet më tej tek të tjera vende dhe së pari sikurse shton Thaçi dhe e mbështet gjithashtu fuqishëm edhe Haradinaj, është fakti që Serbia duhet ta pranojë tani më një herë mirë që Kosova është një shtet i pavarur. Por meqense jemi tek Haradinaj, do ndalemi tani tek postimi i tij bër po në rrjetin social Facebook, ku ndër të tjera thotë që u takua edhe me ambasadorin e SBA-ve në Gjermani, Richard Grenell, të cilit i shpreha për kushtimin e Kosovës për procesin e dialogut me Serbinë, për konsolidimin e ekipit negociator të vendit dhe për zbatimin e marrëveshjeve ekzistuese bazuar në ligjet dhe kushtetutën e vendit. Duhet të kujtojmë këtu që nga ana e Amerikës ka pasur një këmbgulje të vazhdueshme kundrejt Kosovës për heqjen e taksës 100% të mallrave të importuara nga Serbia dhe Bosnjë-Hercegovina, por për të cilën Ramush Haradinaj është shprehur kategorik që nuk do të ketë heqje deri në zgjidhjen përfundimtare që do të çojë në dialog të hapur, por edhe njohjen e pavarësisë së Kosovës. Deri në atë pikë të presim se çfarë do të bëhet. I rikthehemi tani edhe një herë punimeve të samitit të dieshëm, kur ju thash të nxjerrim rezultatet në mënyrë të përmbledhur, ka qenë Sali Berisha, i cili nuk ka humbur kohë që të shkruaj më një herë gjatë ditës së dieshme se konkluzionet janë jo ndryshim të kufive, jo përpjekje për krimin e Serbisë së Madhe, jo marrëveshje të fshehta si deri tani midis Vučićit dhe argatëve të tij me Kosovën, thotë, po perspektivës europiane të vendeve të rajonit mbi bazën e plotësimit të kushteve, jo hapjes së negociatave me Shqipërinë. Këtu e mbylli me statusin e zotit Berisha për të ndalur tek një detaj akoma më i gjatë kur ndalemi te çështja e hapjes së negociatave me Shqipërinë, ka qenë pikërisht Grita Duma, e cila në një status të gjatë postuar po në Facebook ka dashur të theksojë ndër të tjera se Shqipëria tani më është mësuar me marrjen e përgjigjeve jo, ndërkohë duhet të theksojmë këtu që sikurse shkruan Duma, Maqedonia e Veriut ka marrë një pot të qartë pas zgjidhjes së konflikteve me fqinjet, por sikurse thekson ajo, Shqipëria është një vend
rajoni i cili nuk ka probleme me fqinjët, nuk ka asgjë që shqetëson nga palët e jashtme, por problemi jemi vetë ne, thot ajo, dhe në këtë problem janë pikërisht politikanët shqiptarë që duan të fshehin të vërtetën kur vjen puna te hapja negociatave dhe pse nuk hapen ato dhe pse Shqipëria merr gjithmonë përgjigje negative dhe i shtohen një sër pikash e kushtet që duhet të plotësojë. Por ndër të tjera për ta ngërthyer në një krizë politike për kaq kohësh, patjetër, secën përpara se anët e politikës këtu janë në konflikt të përhershëm. Sepse është me të vërtetë, më fal se të ndryshojë te kjo, po Maqedonia e Veriut ka bërë një gjë spektakolare vitin e fundit, ka zgjidhur një problem shekullor që kishte me Greqinë atje 2 dekada ku nuk lëviznin dot fare u zgjidhen. Në Shqipëri ne për turp zotit vazhdojmë që hajmë me leskat tona dhe kjo është edhe përgjigjja që duhet dhënë në këtë moment. E drejtë. Dhe unë do ndalem pikërisht këtu sepse nuk dua ta komentoj atë pjesë. Shqiptarëve në Shqipëri, thot ai, u takon t'i dëshmojnë vetes ashtu dhe të tjerëve që çelësi integrimit të tyre është në Tiranë. Ky çelës nuk ka humbur as në Evropë, as në ankesat për populizmin dhe nacionalizmin evropian, dhe as në raportet e policisë holandeze për trafikun e drogës. Për ta mbyllur statusin e saj, zonja Duma shkruan, por mes nesh nuk gjendet vetëm çelësi i humbjes. Mes nesh është edhe çelësi i zgjidhjes, për të cilën uroj që gjatë takimit të sotëm që gjithashtu krerët e partive opozitare do kenë me presidentin e Republikës që shpresojmë shumë që të ketë një takim akoma më të zgjeruar pastaj edhe me partitë e shumicës në parlament, të kemi një zgjidhje ndoshta të kësaj krize politike që po e mban vendin peng prej vitesh dhe sikurse dua t'i referohem sërish zonjës Duma, të gjithë këtë problem dhe të gjitha këto mohime të një pas njëshme nuk i vuajnë politikanët që i shkaktojnë, por i vuan vetë populli. Do ndalemi tani tek një tjetër çështje që ngrihet po nga opozita. Jorida Tabaku ka nxjerr dje një status në rrjetin social Facebook ku shkruan ndër të tjera që tani më parlamenti po bëhet gati për një ndryshim të ligjit të pronës pas akuzave të njëpasnjëshme të marra nga Parlamenti Evropian në lidhje me faljen apo shitjen e saj, duke futur një term që sikurse thot Tabaku tjetërsim është një term që nuk njihet në asnjë vend apo kushtetut të vendeve europiane, por përdoret për të kaluar pronën publike nga publikja tek oligarku, sikurse thot ajo, një mënyrë tjetër e shitjes kjo që është e paudhë dhe e padrejtë kur jemi në vazhdën e proceseve të ndryshimit dhe reformës së çështjes së pronës që deri më sot të paktën nuk ka marrë zgjidhje. Ky ndryshim e ngrënë në një nivel tjetër korrupsionin e ngritur në sistem, thot ajo. Arroganca ka rritur në atë nivel që nuk kanë më frikë nga asgjë. Korrupsioni me ligje bëhet ditën për diell dhe votohet nga parlamenti i legjitim. E mbyllim dhe çështjen e pronave, do të kalojmë tani tek Monika Kryemadhi, e cila ka bërë një apel kur vjen puna tek buqit dhe fermerët, kërkon më tetë për mbështetje, duke marrë parasysh edhe akuzat e ngritura qoftë edhe në media ditët e fundit. Për këtë nuk dua të komentoj pasi dihet qartë se pse janë ngritur akuzat dhe më vjen shumë keq që politikanët her pas here e drejtojnë gishtin nga media dhe jo nga proceset e këtij shteti që duhet të mbrojë konsumatorin në fund të ditës. Por për ta mbyllur edhe me rrjetet sociale, por njëkohësisht edhe me politikbërjen dhe akuzat e njëpasnjëshme, do ndalem tek një thënie Dritan Shanos, një postim i tij ditëve të fundit në rrjetin social Facebook, ku shkruan: "Një burr i mençur ka thënë, mendo përpara se të flasësh, lexo përpara se të mendosh. Ne nga ana tona nuk lexojmë thot, blejmë diplomën, por nëse do ngrihet ndonjëherë ky vend, ti shqiptar nuk e ku të shkosh, do lexosh." Po ku të shkosh që të lexosh është pyetja tjetër pastaj, se biblioteka nuk ka. Po ose ka shumë pak. Shumë faleminderit. Faleminderit. Me shkak ai shumë shkruajnë politikanët në rrjetet sociale sa po ti mbledhesh në fund vepra e tyre do të jetë natyrisht më e gjatë se Dostojevskit dhe Tolstojit së bashku. Do të parë si shkruan, do të parë cilësia e shkrimit, mënyra e shprehurit, në volum, drejt shkrimi, janë shumë gjëra për të. Mirë, do shikojmë shumë shpejt edhe hartën e kryeqytetit. Për një moment tani të shikojmë nëse ka trafik në Tiranë në këto momente dhe pastaj do të lidhemi me Kris Martiron. Po sikur të propozoj të bëjmë të kundërtën, të lidhemi me Kristin dhe pastaj. Ma pranon propozimin? Gjithmonë them po. Bravo, shumë mirë. Lidhemi me Kristin atëherë. Duke qenë se e kemi gati. Kristin, ja për ty është raportimi i fundit. Virgil van Dijk ka marrë edhe zyrtarisht çmimin si lojtari më i mirë i vitit në Premier Ligën angleze. Vlerësimi për holandezin, i cili konsiderohet si një prej lojtarëve më të mirë në rolin e tij, u dha nga shoqata e futbollistëve profesionistë. Një çmim i rëndësishëm në aspektin personal edhe sepse mbrojtësi kaloi konkurrencën e yjeve të sulmit që luajnë në kampionatin më të fortë në botë. Van Dijk triumfoi përballë emrave si Mane, Aguero, Bernardo Silva, Sterling dhe Eden Hazard, ndërsa bëhet lojtari 7 i Liverpool që e fiton këtë trofe. Zlatan Ibrahimović është si gjithmonë në qendër të vëmendjes në kampionatin amerikan të futbollit.
Këtë herë jo vetëm për mënyrën e shënuar, por për mënyrën e festimit. Giganti suedez shënoi dhe shpryu nervat tek mbrojtësi i Real Salt Lake, duke i bërtitur në fytyrë. Shkaku ishte fakti që mbrojtësi Onuoha e markoi sulmuesin suedez për gjatë 90 minutave duke mos e lënë të qetë sa i përket lojës. Përballja kok më kok, vijoi deri në tunelin e stadiumit. Wanda Metropolitano i Atletico Madrid është një ndër stadiumet më të nxehta në Evropë kur madrilenët luajnë ndeshjet e tyre në shtëpi. Aq i nxehtë sa një regjisor vendosi të xhirojë një film pornografik për plot 16 minuta në parkingun e tij. Skenat me dritë të kuqe në tempullin e Atleticos janë xhiruar për gati një ditë të tërë dhe kanë bërë me njëherë xhiron e botës duke revoltuar së tepër mbi tifozët madrilenë. Kemi ardhur në fund të informacioneve sportive për ditën e sotme. Linja për ju, Blenda Ulona. Shumë faleminderit, Krist. Okej, do të marrim tani zonën zotrinj edhe informacionin e fundit për motin sot këtu në Dita Jonë. Natyrisht këto informacione do të vazhdojnë gjatë gjithë ditës më vonë në program me Tanja Porjan, por për sa i përket programit tonë, pra kjo është e dhëna e fundit, shkurt dhe e përmbledhur. Po, shumë shkurtimisht çfarë do të ndodhë sot në territorin shqiptar, pra presim një përmirësim gradual të kushteve të motit, më i dukshëm dhe më herët përmirësimi do të vinë në zonat jugore, më pas në qendër, ndërkohë veriu edhe pak pas mesditës, por edhe një pjesë e zonave lindore do të mbeti me vranësira dhe shira të her pas hershëm, por në sasi të pakta, ndërkohë pjesa e dytë e ditës dhe kryesisht orët e pasdites dhe në vijim do të ketë përmirësim të kushteve të motit. Megjithëse përmirësimi është i përkohshëm, pasi presim dhe nesër në mesditë dhe pasdite një përkeqësim të situatës, do thosha vranësira dhe shira sërish të përkohshëm. Kjo është e gjitha bloja e 10 ditëve të para në fakt. Temperaturat kanë pësuar një rënje në orë të mëngjesit, rënja vijon dhe në mesditë, presim nga 24 gradë Celsius afërsisht vlera maksimale që shënuar dje, sot nuk e ka përcen vlerë 20 apo 21 gradë Celsius, për shkak të ndrrimit të qarkullimit të masave ajrore në territorin shqiptar nga jugu që i kishim deri në ditën e dieshme, sot dhe në vijim për disa ditë me radhë do t'i kemi nga veri perëndimi. Ky është informacioni përmbledhur për kushtet e motit gjatë ditës së sotme deri në mesnatë. Faleminderit Tanja për informacionin, natyrisht me Tanja do keni mundësi të lidheni dhe të informoni edhe gjatë ditës në edicionet e lajmeve. Mirë, shumë mirë. Tani shkojmë tek trafiku i dashur Blendi, ora është 8:35 minuta. Të shikojmë se si është situata. Sa trafiku tani? Jepi. Atëherë, shikojmë shumë shpejt zonë zotrinj në rrethollimin e shqiponjës ka ngadalësime po shikojmë në Kamës, pra ngadalësimet janë shumë të mëdha atje para urës. Shikojmë kur kalon mbi lumin e Tiranës, pra është ngurtësuar pothuajse trafiku atje në Kamës, kështu që nëse mund ta shmangni dhe t'i bini nga autostrada, do të ishte e rekomandueshme sot. Shikojmë rrugën Dritan Hoxha, ka vonesa në semaforët atje, edhe Teodor Keko paraqitet, jo keq për momentin, më e lirë se më herët. Shikojmë unazën e sipërme, ka vetëm disa vonesa, pasi kalon zogun e parë bën më të theksuara, pra dhe pranë rrugës Siri Kodra ku vonesat vijojnë ende tani. Shikojmë rrugën e Dibrës, ndërsa zbret drejt qendrës që ka me të errët, pra tregon vonesa, gjithashtu tek tregu industrial, ngadalësia e zakonshme në këtë orë. Shojmë pastaj për pjesën lindore që rruga Kongresi Manastirit, rruga Hoxha Tasim dhe Xhanfize Keko paraqiten me vështirësi, por pak më lirshëm se më herët. Shikojmë që është më mirë tani. Në këtë moment rruga e Dibrës, pra në të gjithë gjatësinë e saj paraqet problematika, sidomos kur i afrohet qendrës. Shikojmë në blok ka ngadalësime, më mirë rruga Elbasanit se më herët, shikojmë që është përmirësuar, ka pasaj pritje në semafor kur takohet me unazën, si zakonisht 21 tetori, jo keq, rruga e Kavajës ka ngadalësime dhe sajt zakonshme, por paraqitet okay krahasuar me ditë tjera, kështu që mund të themi se është pak më lirshëm se pak më herët në Tiranë në këto momente. Shumë mirë, edhe ky informacioni i fundit, tani jemi në pjesën Me zike pritur të pjesën. Në pjesën e fundit të emisionit. Deri tani ka qenë shumë okay, po okej, natyrisht, po ta lehtësojmë paksa programin, duke që se kemi trajtuar tema më tepër impenjative, por tani është momenti të flasim paksa për këtë sezonin e verës, për këtë dëshirën për të qenë të mirë, të bukur, të rinje, ku diun se çfarë nga këto gjëra, kështu që nuk e di, ti vetë e ke ndjerë që kur vjen kjo periudhë, ke dëshirë të merresh më shumë me veten, të jesh sa më patjetër, do vishesh më lirshëm, do dukesh më shumë, po themi para njerëzve, natyrisht është, po edhe me afrimin e tani lëvizet më shumë, sepse është temperatura është më e mirë, koha është më e mirë, qëndron më shumë jashtë.
Kështu që edhe sporti, edhe ku diun pamja bëhet vinë natyrshëm bashkë me stinën, bashkë me modelin. Mirë, drejt. Kështu që për të parë disa këshilla dhe për të parë se si është situata në fakt në këtë periudhë dhe se si lind brenda nesh këtë dëshira për të qenë akoma më të bukur dhe më të paraqitshëm, ne kemi sot në studio doktor Panajot Papën, cilën falenderoj më shara 2 që vjen tek ne, dhe për të parë se çfarë mund të bëjmë dhe si mund të rikuperojmë pak veten tonë për të qenë në atë formën që e duam ta kemi gjithmonë në verë. Në fakt, si është situata tani, doktor? Shëndet një, faleminderit për ftesën. Situata është që njerëzit në këtë periudhë kanë filluar kërkojnë me thënë telefonat të bien dhe kërkojnë sa më shumë të përmirësojnë pamjen e tyre. Përmirësojnë pamjen trupore duke filluar me makineri, por të përmirësojnë dhe pjesën e trajtimeve të fytyrës, mund të themi. Atë le ta ndajmë pak doktor, le të ndajmë në 2 pjesë, pra kemi trajtime të fytyrës dhe pastaj trajtime trupore, të cilat janë të një natyre dhe ti marrim me radhë ato. Kur flasim për trajtime të fytyrës, çfarë janë të kësaj stine që njerëzit mund të vinë dhe të bëjnë pak tek? Në këtë periudhë njerëzit kërkojnë më shumë pjesën e mirëmbajtjes të fytyrës, për sa i përket mbrojtjes nga dielli. Atëherë shumica e rasteve ne mund të bëjmë trajtime të cilat quhen biostimulim e mesoterapi, biostimulim dhe mesoterapi, të cilat në një farë mënyrë rigjenerojnë pjesën e lëkurës. Shpeshherë njerëzit thonë vajta mora pak gjak edhe bëra një trajtim PRP. Funksionon plazma e famshme, po shumica e rasteve mund të themi që në mosha të reja kjo gjë mund të këshillohet, por dhe mund mos këshillohet. Çfarë është kjo plazma? A mos e kisha dëgjuar asnjëherë për plazmën e famshme? Është marrja e gjakut dhe injeksionin, me thënë marrja e gjakut në një zonë trupit tonë dhe injeksionin në fytyrë. Ti pra i jep gjak? Nuk jep gjak, duhet merret në klinika mjekësore, domethënë normalisht e pastaj centrifugohet dhe merret pjesa e plazmës e cila injektohet në fytyrë. Nga gjaku yt. Nga gjaku yt, po. Po kjo është diçka do të them tonë që mund të këshillohet në mosha më të avancuar, një mosha të reja. E çfarë bën kjo? Kjo hidraton në vetvete pjesën e fytyrës, po nuk është vetëm pjesa e plazmës, sa mund të jetë pjesa e pickimit, në mikroaget e vogla, të cilat përmirësojnë cilësinë e lëkurës. Në trupi reagon në mënyrë të tillë që të mbylli dëmtimin që neve i bëjmë dhe në momentin që neve injektuam një produkt që mund të jetë vitamina C që na mbron nga dielli ose vitaminat E dhe acidi hialuronik, trupi reagon njëkohësisht dhe produkti dhe jep një luminositet në fytyrë. Po thua edhe shpimi në vetvete. Dhe shpimi në vetvete, domethënë atë që dua, sigurisht ajo që dua të them, thënë në mosha të reja, këshillohet, nuk shethën që ne mund vemi marrim gjak. Mosha të reja, thënë mund të bëni dhe trajtime të cilat sipërfaqësore, po, se sigurisht jemi duke marrë gjak dhe në Shqipëri këtë që duhet theksohet është që njerëzit vënë marrin gjak dhe në për ambiente jo mjekësor, edhe mos harrojmë që gjaku është pjesë e trupit tonë, thënë është sikur manipulohet një organ i trupit tonë. Tani është gjak apo është ashtu, duhet bëhet në ambiente mjekësore. Kjo është shumë e rëndësishme. Sigurisht kjo mund të evitohet me kalimin e viteve, ta bërsa më vonë. Jo që në mosha të reja. Dëgjohet bukur sepse është marrja e gjakut tënd dhe injeksioni në fytyrë dhe kjo gjë domethënë është gjë e trupit tënd, është gjë e trupit tënd, atëherë automatikisht ne si kirurg plastik mbyllim plag me gjakun e pacientit. Vinin në Itali pacientë të cilët kanë këmbën e hapur e kanë problematika dhe ne thjesht i çojmë në për qendra ku merret manipulohet më mirë gjaku dhe më shumë dhe vendosim një xhel te pjesa e këmbës, marrim një shembull. Shumë interesant. Kurse për sa i përket trajtimet e trupit, mund të themi që më fat të keq, 80-90% të femrave kanë problemin e celulitit. Edhe ky është një patologji që për herë të parë u shkrua në 1922-shin. Atëherë u klasifikuat celuliti, u dhan 4 gradat të celulitit. Sigurisht atë që do të themi përveç mjekut apo kirurgut plastik me trajtimet që mund të ketë, ne mund ta mirëmbajmë veten duke bërë aktivitet fizik, duke mos mbajtur këmbët kryq, domethënë tonë sepse bëhet presion në tenëve të gjakut, duke bërë aktivitet fizik, duke përdorur Tu e mos mbajtur këmbët kryq. Po, sepse në momentin që mban këmbët kryq, në atë moment. Si është kjo, do të mbajtur këmbët kryq? Nuk duhet mbajtur sepse bëhet presion në enëve të gjakut. Dhe kjo shkakton celulit? Kjo mund të shkaktojë sepse ka të bëjë me jo qarkullimin e mirë. Po, doktor, kemi pyetje po klasifikojmë vetë ignorante, sepse është bazike, po ne dimë që celuliti është prezent tek gratë shumë më shumë se sa tek burrat. Edhe burra shumë të shëndosh, po themi në peshë trupore, nuk kanë si shpjegohet. Nuk ekziston një është kërkuar të klasifikohet disa herë, domethënë ne mund ta klasifikojmë si një patologji apo ne mund ta klasifikojmë si diçka trupore, por nuk konsiderohet si patologji, domethënë arsyeja është që 80-90% të femrave kanë celulit. Edhe grada ndryshon, mund të jetë faktor hormonal, mund të jetë hormonale, mund të jetë lëvizja, fakti që nuk lëviz pacienti ose nuk ecën,
këto gjërat banale të vogla, domethënë, po sigurisht mbrashkëm të kuq apo të veshësh rroba të cilat ngushtojnë pjesën e qarkullimit dhe automatikisht domethënë nuk përmirësojnë qarkullimin. Sa po kuptojmë qarkullimi i gjakut i rëndësishëm për ta luftuar dhe aktiviteti fizik. Pastaj në këtë moment ne mund të shtojmë dhe pajisje të cilat na ndihmojnë për të përmirësuar, që kanë teknologji të ndryshme. Zakonisht gratë janë shumë mosbesuese ndaj këtyre qoftë kremrave, pajisjeve, masazheve, sepse duket sikur që në fillim që në start lufta me celulitin duket si një luftë e humbur. Ajo që duhet shikoj pacienti sigurisht, domethënë, e para njëherë të klasifikohet në çfarë grade ka celulitin dhe e dyta të shikojmë në çfarë mund të ketë pajisje të ndryshme. Nëse pacienti bën një trajtim dhe trajtimi i parë, domethënë, rrit urinimin, i bie që celuliti u përmirësua, domethënë pas trajtimit, ajo që duhet vërejë pacienti është që vajti më shpesh në tualet për të urinuar. Kjo gjë ndihmon shumë sepse zhbllokohen ente gjakut dhe indi dhjamor ose pjesa indi dhjamor kalon qarkullimin e gjakut dhe eliminohet me urinën. Lëshon në ujin, po. Lëshon ujin dhe po lazeri është një gjë që kemi dëgjuar, është kjo një ndër trajtimet e celulitit? Celuliti mund trajtohet domethënë me pajisje të ndryshme në sipërfaqe, domethënë pa injeksion mund trajtohet me pajisje lazer, në ato lloj rasti, domethënë pajisjet lazer mund të arrijnë të shkrinë celulitin. Pastaj ka karbositerapi, ka lloj-lloj trajtimesh. Kjo vlerësohet nga mjeku. Domethënë, nëse në një klinikë mjekësore mund të themi kanë gjithë pajisjet, automatikisht në varësi të klasifikimit mund të vlerësohet kjo gjë. Po është kjo do shumë herë më shpesh në këtë periudhë të verës, domethënë para se pacienti vjen në plazh. Me që ju jeni në kontakt me pacientët, po i quaj, ndonjëherë klientët, sepse ata vinë pa një po gjithmonë pacient, por janë mjek, po. Atëherë pyetja ime do të ishte kjo. Për çfarë vijnë më shpesh burrat e për çfarë vijnë më shpesh gratë? Cilat janë trajtimet që kërkojnë më shumë burrat e pastaj gratë? Mund të themi që burrat janë të rrallë në këtë. Burrat flasim burrat në Shqipëri, me shumë raste kërkojnë mbjelljen e flokëve. Po, ka hyrë kjo shumë vërtet. Mbjelljen e flokëve, trajtim me botoks ose acid hialuronik, domethënë kanë filluar dhe meshkujt tani të mirëmbajnë pjesën e lëkurës, të mbushin rrudhat dhe përmirësojmë atë. Dhe në shumica raste kërkojnë pjesën e përmirësimit të barkut, ku mund të trajtohet me pajisje, por në shumicën e rasteve kjo që duhet thënë te pacienti që shpesh meshkujt kanë dhe një ind dhjamor endoabdominal brenda barkut dhe kjo gjë nuk mund të trajtohet shpeshherë, domethënë me makinerira ose me liposucion. Atëherë këshillohet te pacienti të bëjë një kur, domethënë për të dobësuar minimalisht dhe pastaj të vlerësohet kjo gjë. E dje fundit së fundit, domethënë këtë periudhë kërkojnë shumë herë depilim meshkujt. Depilim me lazer mjekësor me Aleksandrit. Para se të vjen depilim po flas të gjoksit i bie. Të gjoksit për shkak të pjesës abdominale ose ka shumë meshkuj që kanë probleme me shpatullat. Edhe kërkojmë pra jo, ai që mos ta keq kuptojmë, jo se duan të tregojnë këmbët më bukur, por shumicën e rasteve do të thënë do të tepër ndonjëherë, po. Kanë të bëjnë me pjesën më mjekësore, domethënë, të pjesës se da ashtu tani ka ca që i kanë sipas nga mbrapa, domethënë nuk është rekomanduar sepse nuk nxjehesh fare. Por ka një moshë të caktuar që fillon edhe se kjo ka të bëjë me ndryshimin e qasjeve, sjelljes ndaj edhe perceptimeve. Sigurisht ka një moshë, domethënë, ajo që nuk duhet të harrohet që lazerat ose çdo lloj pajisje mjekësore, për shembull, me që folëm për depilimin, ka një target, një ngjyrë zezë. Dhe nëse pacienti e ka qimen të bjonde ose të bardhë, lazeri nuk ka një target. Nuk funksionon. Është shumë e rëndësishme kjo gjë, domethënë. Dhe e dyta sigurisht nuk duhet bëhet në mes të gushtit, domethënë në momentin që pacienti është ekspozuar në diell. Pse? Sepse në vetvete lazeri ka një target ngjyrë zezë. Nëse pacienti është nxirr, ka vajtur në plazh, është ekspozuar, bëhet automatikisht target për lazerin dhe ndodhin shumë problematika që nuk shikojnë lazer ban përgjithmonë është ose për një kohë të gjatë. Varet në fazën që duhet kjo është heqje, si thua, elimin permanent e gradual, mund të themi. Edhe po kjo ka të bëjë shpeshherë me aspektin hormonal, sepse qimia është karakteristikë dytësore e trupit tonë. Atëherë në moment që pacienti femër apo mashkull nuk ka probleme hormonale, lazeri mund të konsiderohet që mund të jetë e përhershëm me disa seanca. Ka shumë mite rreth lazerit që disa dhe nuk e rekomandojnë për nëse janë pajisje mjekësore të cilat mjekësore, ato rekomandojnë. Nëse ka problematika, lazerat duhet të mirëmbahen. Në shumicën e rasteve në Shqipëri ne shikojmë që vijnë pacientë të cilët mund të kenë njolla në trup nga pajisje lazer jo të kontrolluar ose problematika të tilla. Lazeri është një target që në varësi të targetit godet targetin. Nëse ne duhet të heqim një tatuazh për shembull, ekziston lazer që njeh tatuazhin. Nëse ne duhet të punojmë enë të gjakut, ekziston lazer që godet enë të gjakut. Nëse ne duhet të heqim qimen, ekziston lazer që është çdo lazer ka një target dhe nëse
nëse janë pajisje të cilat sigurisht domethënë janë të kontrolluara europiane ose amerikane dhe në duart e durë, automatikisht nuk krijon probleme. Në këtë periudhë të vitit para sezonit veror, cila është kërkesa më e çuditshme që ju ka ardhur dhe që mbasi ju keni thënë jo, nuk ndërrym vjen keq? Heqja e tatuazhit në një vajzë e cila kishte mbushur trupin me tatuazhe me emrin e ish të dashurit. Pse vazhdojnë akoma ta bëjnë këtë gabim? Vazhdojnë akoma, domethënë, dhe kjo është më kishte ndodhur më përpara dhe më ndodhi prapë në Shqipëri, nuk kishte ndodhur në Shqipëri dhe vajza kërkoi në mes të gushtit, domethënë kjo gjë nuk mund të ndodhi tani dhe sigurisht ka nevojë për shumë seanca. Kjo është një gjëra që më ka ndodhur në këtë periudhën e fundit. Edhe që ju keni thënë jo. Sigurisht jo, domethënë, sepse për arsye që ato nevojiten disa seanca edhe atëre të rasti kur ja vlen ta kesh të dashurin me emër të shkurtër, më mirë të fshish eno se sa te din. Ore mos e shkruaj fare. Një paciente tjetër bëje tatuazh në zemër, po mos e bëj në trup se nuk i dihet asgjë. Një paciente shumë italiane dikur nuk ishte shkruar vetëm emër mbi emër në gjithë trupin e saj. Kishte pikturuar dhe shpatuar dhe fytyrën e ish të dashurit. Ky është rasti kur ti vjen te doktori dhe thua, a mund të më bësh lesh në kurriz? Mirë, janë këto gjëra që ndodhin. Mirë, gjithsesi. Mirë, shumë interesante kjo tema në fakt, sepse ka shumë për të mësuar dhe kuriozitetet janë të shumta. E kaluam kohën, unë kisha edhe 16 pyetje, por ti sqaroj kur pim kafe se sa gjëra i di dhe mos u shqetëso. Doktor, shumë faleminderit. Pyetje bazike si. Jo. Faleminderit doktor që jeni ne. Okej, shumë mirë. Jemi në fund të emisionit tonë. Po, ishte doktor Panajot Papa, zotrin, për folur pra mbi këto ndërhyrje që kërkohen tani në fillim të stinës së verës për të dukur më mirë, më bukur. Ne kemi kaluar mirë sot, 1 orë e 45 minuta, koha iku pa u kuptuar. E vërtet. Duhet që të i lirojmë këto vende tani për të bërë edhe më shumë vendosa për kolegët e tjerë. Është duke ardhur Alba Alishani. Po, është Alba Alishani dhe Ditaj për vazhduar për qëndruar të informuar këtu na dy sjenen. Bashkë do të takojmë sërish nesër në orën 7. Ju presim ditë të parë. Ciao. Unë jam Aurona Minga. Dhe unë jam Blendi Sale. Për të parë të gjitha videot e emisionit ton, klikoni subscribe. Regjistroni.